Zonja dhe zotri dhe ju shqiptar të ndëruar të Republikës e Kosovës dhe ku të qeni mirë me nxesi dhe mirë sërë të këtë ditë e bugur të datës 12 maj 2023. Ju përshëndesim të gjithë dhe njësëri ku do që po nashikoni, ku do që po qëndroni duke ju dëshiru dëgjim të kanëshëm lajmë interesante dhe zhvillim teme duke kërkuar edhe përgjigjet e juaja në raport me atë pyetje që ne do të zgjedhim për të deleguar edhe si diskutim dhe elaborim i ditës së sotme. Do t'jemi me shumë informacione që përbejnë rafshin politik, ekonomik, social e sportiv, po gjithashtu në këtë pjesë do t'bejnë sigurisht edhe rëndësi të madhe informacionet edhe nga vendi, edhe nga rajoni, po ashtu edhe nga bota. Pa tjetër që ju tani më jeni edhe në rrjetin social Facebook, sigurisht disa për jush duke na shikuar për post ekraneve televizive që jeni në numër shumë të madh. Unë juftoj ju që jeni në Facebook, pasi që programi po transmetohet drejt për drejt edhe në Facebook, ju ta shpërndani në mënyrë sa më të shpejt dhe sa më shumë që është mundur programin e mëngjesit për të vetëm arsye që përmes Facebookut mund të përhapet më shumë tek familje shqiptare ky televizion dhe ky program interesant që kërkon sigurisht edhe mbështetjen dhe përkrahjen tuaj edhe me shikime po edhe me format të tjera të cilat edhe mund të jenë ato vendimtare për ecurinë e mirë të këtij televizioni që t'ju jap më shumë program, më shumë tema, t'ju jap edhe më shumë hapësira të cilat edhe janë si boshllëk në atë pjesën që ju e mendoni nga një media. Do shkojmë me informacionin e parë që ka të bëjë me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. E meteorologët edhe për sot po parashojnë një mot relativisht të vranët dhe me reshje të shiut në gjithë vendin, pothuaj se ko pas kohë do të kemi reshje të shiut e temperaturat minimale, pothuaj që do të sillen nga 6 gradë Celsius deri te maksimala ditës që do të jetë 19 gradë Celsius. Do të kalojmë me njerë edhe të një lajm tjetër që kemi të bëj me modelin krat të asociacionit se çfarë parashe ky opcion për Kosovën. Tani ka dalur edhe një model tjetër i cili flitet në përmedjet krate se shkon e diskutohet me shumë kur është fjala për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Çfarë parashe ky model? Pse është zgjedhur dhe si po e komenton në bashkimi evropian modelin e asociacionit kroat. E gjithë kja ide nisi me 9 maj, kur kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka pritur në takim ministrin e punëve të jashtme dhe europianët e Kroacisë Gordan Grlić Radman, me cilin ka biseduar edhe për procesin e dialogut me Serbinë. Sipas njoftimit të qeverisë së Kosovës, Kurti e ka njoftuar diplomatin kroat se në takimin e fundit të nivelit të lartë që u mbajt javën e kaluar në Bruksel, ka paraqitur vizionin e tij për zbatimin e nenit 7 marrëveshjes bazike, bazuar në modelin krat të trajtimit të pakicave kombëtare serbe atje. Në lidhje me të, ai tha, duke qenë vend antar e BE-s dhe NATO-s, Kosova është Kroacinë si tregim suksesi dhe model që duhet djekur për sa i takon të arriturave ekonomike dhe demokratike, por edhe për sa i përket të respektimit të drejtave të minoritetet e thuhet në njoftimin e qeverisë. Çfarë përmban në thelbë asociacioni kroat? Është Këshilli i Përbashkët i Komunave Serbe Zajednic Kovecja Opština, që përmbledh komunat ku jetojnë serbët në lindjet e Kroacisë, që është modeli i cilin kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka vënë si propozim në Bruksel për asociacionin e komunave me shumicë serbe.
kur ti pas përfundimit të takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić, e ndërmjetësit Josef Borrell e Miroslav Lajčić a këta se ka dhënë këtë variant si Dravizion. Ky model kroat, i cili është krijuar pas përfundimit të konfliktëve në Kroacin lindore, është futur në marrëveshjen e Erdutit me dokumentin me anë të të cilit është konfirmuar reintegrimi patësori rajoneve që kontrolloheshin nga serbët nën autoritetin e Zagrepit. Ndërkaq, organi është gardian i interesave të komunitetit serb në dy qarqe kroate, Osijek, Baranja dhe Vukovar Srem, ndërsa përbet nga përfaqësues të nën komunave. Ai është mekanizëm politik, këshillues dhe koordinues i zgjedhur në mënyrë demokratike që ka kompetenca vetë menaxhuese sa i përket çështjeve të drejtave civile dhe kombëtare të serbëve, si dhe çështjeve të identitetit, kulturës, pjesëmarrjes dhe integrimit të tyre në shoqërinë kroate. Këshilli i përbashkët i komunave serbe mund të jetë shoqat qytetarësh të cilët sipas ligjit kroat mund të formojnë kushdo nga 3 persona. Aja formohet në bazë të dokumenteve ndërkombëtare, çfarë ka qenë marrëveshja e Erdutit dhe vendimit të qeverisë së Kroacisë. Pra, aja nuk përbën një njësi territoriale. Kja pajisje për serbët në Kroaci ishte themeluar mbi bazën e traditës shekullore të qeverisë së serbëve në Kroaci, e cila shkon prapa në kohën e kuvendeve para kishtare publike përmes akteve ligjore dhe politike që rregullonin pozitën e serbëve në Kroaci gjatë shekujve 18 dhe 19. Asambleja themeluese, Këshillit të Përbashkët, ishte mbajtur në vitin 1997. Në Zagreb, me nxitjen e aleancës së organizatave serbe, dhe anëtarëve të saj, shoqatës kulturore serbe, Forumit Demokratik Serb, Komunitetit të Serbëve nga Rijeka dhe Istra, si dhe Këshilli i Përbashkët i Komunave Serbe. Ky është modeli kroat për asociacionin të cilin e ka prezantuar Kurti më 9 maj. Dhe ku thuhet që është e vetmja rrugëzidhje e cila mund të sjellë gjëra të mira në dialogun Kosovë-Serbi. Kjo është edhe tema, ky është edhe diskutimi e modeli kroat i cili nuk përbën rrezik për të krijuar njësi territoriale serbe në shtetin e Kosovës. Kjo i bie që duhet të jenë të kënaqura të dyja palët. Edhe pala prej 95% shqiptare që jeton në Kosovë, po edhe pakica serbe në 1% të vogël. Sa dini ju për modelin kroat dhe cili është mendimi juaj për modelin kroat, ku në Kroaci, prej mbarimit të luftës se ish Jugoslavi, se e filloi të prishet situata atje, tani me e kemi një shtet të qëndrushëm, një shtet të fort, një shtet i cili mbron të drejtat e qytetarve të cilët jetojnë në shtetin kroat. Cili është mendimi juaj dhe është ide e mirë që të ndiqet modeli i asociacionit kroat edhe në Kosovë, sepse pak muaj më parë ishte Miroslav Lajčić që ka thënë se në tavolinën e Albin Kurtit janë disa modele të cilat mund të realizohen pa si asociacion për pakicën serbe. Po në fakt, a është edhe modeli kroat? Kja është pikpyetje e madhe që ne do të mundohem që të marrim përgjigjet e juaja. Alo, përshëndetje, filloj me linjat e para tani për tani. Përshëndetje edhe për juve, ju përshëndetje për zërin nga Austria, zëtë i lartë. Mirë se e dhe i zërë, si e sot? Mirë se e gjetëm, mirë fanderit, një ditë me shi, edhe na kemi në Austri, sigur jo. I zërë, që kemi tre tjetër në Austri për pas kësaj ditë me shi? Allo, koha, pas peshtuam si gjithkun në Evropë, na mes të njëjtë, edhe na mirë kemi në ere punë, për na kërsa shkosova mirë. Asa nuk jem. Dhe është amë të vetë ashtë të premë të në Austri, si këtu? Po të në ashtë të premë të dhe gjumohë, përzime pak. A, përzime pak. Kjuzer, modeli krati asociacionit për serbet atje, si e komentoni ju këtë pjesë dhe sa mund të zbatohet dhe mund të jetë prezent asociacioni i modelit krat në Kosovë, të cilin e ka kërkuar kryeministri Kurti në takimin e 9 majt në Bruxelles? 2 majt, apo? Qëre, modeli kroat është shumë i mirë në që se mujna me zbatuaj. Na, do të mja morë lakmi për Kroacis, se Kroacia e ka bo këtë model, po është e aftë që e menagjën. Mas por i ka gjithë kufit që i ruën ushtrije e Kroacis. E na përfatke që nuk e kemi që e kontrolën këtë kufinin, dhe mon na,
Kroatis duhet me marë për modelet mira, kemi marë shumë të modelet mira, po sa mund është me kun e zbatuame, është e pikpytje. Na dëshirojmi me po ato, po a kemi fuqi me bona, pa koshte e pamëshme. Pse? Nuk kemi na fuqi kapacitet, se Kroatia ka unë qështu edhe u kryu më abete. Desa të na funksionon kjo. Shkoj, Hizej, ju ndërprej linja. Ne do të vazhdojmë të marim edhe linja të tjera të cilat çdo herë janë konform rregullave të përcaktuara në këtë program për paraqitjen e tyre, po ashtu edhe për përgjigjet e tyre. Pra na doli që Kurti është i gatshëm pra për modelin e kratë asociacionit i cili model është krijuar pas përfundimit të konflikteve me Kroacinë lindore që është futur në marrëveshjen e Erdutit me dokumentin e me antë të cilit është konfirmuar i integrimi pacor i rajoneve që kontrolloheshin nga serbët në autoritetin e Zagrebit, siç ndodh edhe me Mitrovicën e Veriut ku është kontrolluar për shumë kohë situata atje nga serbët e Veriut. Po do të jetë i mundshëm modeli kroat i asociacionit për pjesën ku jetojnë serbët në Kosovë. Kja është dilema. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, këtu Lon Karrica nga Shtetgardi. Lon Karrica, mirë se erdhe, po si je sot? Mirë se u gjeta. Mirë, bër, mirë, shumë mirë. Çka dini ju për modelin kroat i asociacionit për pjesën serbe ku kanë jetuar në Kroaci? Që po del të jetë një modeli cili ka rezultuar sukses shumë atje? Shqom, se cili vendi ka të specifikat e veta. Problemi është zbatimi i çdo modeli, i çdo shteti. Në shtetin tënë është pak ma ndryshe. Do të përkrahja shumë dhe do të isha shumë i lumtur nëse modeli kroat do të funksionoj ke edhe në Kosovë. Sepse ai model është, dhe më thonë, se aplikat e drejtat e veta, mirë po nuk kanë drejt me vendimore, vetëm shumica për shamëll merë vendimit zdo, sikur në zdo vend demokratik. Mirë po, të nënë Kosovë, mendoj une, pasi më bo këj model kroat, ishtë djeshtë dhe disa modele tjera kroat, dhe me posë egzistu, pasi me orë këj propozim, të më thonë, ju e dini kroat si e kanë shliru Kninin, ishtë djeshtë dhe na me shliru Mitrovicin. Apo këptar? Pa. Atë në këj model kështë funksionu pak e zma ndryshe, ndështë atë asetë këshin borë dhe më në lutë, më thonë, apo në bënë edhe neve asociacionin ose modelin kroatë të drejtat një jutë, për shemë, me pos bo na, si kurse kroatë që e kanë bo, dhe më thonë, qëllirimin atë pjezët të cilat i kanë pos okupu serbë, tashtim. Këto rëthona si në na, a dhe funksionen, dhe të ishta shumë i lumë të nëse funksionen. Dhe të isha shumë i lumë për nëse dhe të ishte kjo. Mirë po, modeli kroat me mentalitetin shqiptar edhe mentalitetin serb është shumë i vështirë përshka këse se përthiren fakt, në gjona faktike. Dhe më thonë ata përthiren na e kena okupu, këtë vene kena uzurpu, na dojme mbe që shtu. Shqiptarët, fatkesisht, nuk e kanë kryu atë farë ofenzive në rrëfeja, se kërë kanë bërë kroatë në Knin, edhe me qitë flamurën aty, dhe thonë, këtu nuk ka serbë dhe pik, dhe më thonë nuk ka serbi dhe pik. Na duhet me ndryshu dhe mentalitetin, me qenë më dretit pak ma evropian se sa po të reguhën me kështu, de facto, në faktik. Na në nëmë si popull, jemi më dretit evropian, jemi popull që jemi popullin ma i vjetër se sa kroatë në Balkan, dhe më thonë edhe në Evropë. E kemi lënë kryeministrin Kurti që në konferencën për Balkan Dialogus Iniciativ shtoi se sa i përket dialogut Kosova është konstruktive në këtë proces. Bile, a i ka thënë që ka ardhur koha që bashkimi Europian që të ndryshej qasjen dhe rajonit, fondet e BE-s në duhet të ndërlidhen me lirat Europiane kur bëhet fjalë për bashkëpunim rajonal. Ne kemi ratifikuar tri marrëveshje nga procesi
i Berlinit, që në një farë forme, a i kalen të kuptohet që të drejtat e pakicave në Kosovë janë të garantuara me kushtetutën e shtetit. Duke ju thënë që mos na impononi një zgjidhje që krijon një njësi territoriale serbe në shtetin tonë. Në një farë forme është duke u futur në dialog diçka e re tani për tani. Jo, në këtë drejtimin e Kurtit i jap, do më thonë për krahje, ku e thotë këtë, po nuk më thonë vetëm ratifikimi, por duhet edhe zbatimi pik për pik, i gjdo marveshe, do më thonë edhe këtine ratifikimeve, edhe krijimi kushteve politike, do më thonë kushteve politike, në vendin tënë që këtu ratifikimeve të zbatohen. Për këtë arsye thash, modeli kroat me mentalitetin shqiptar nuk përputhen, për shkak se na duhet me ndryshu pak atë fa modeli. Ne shqiptarët duhet me qenë pak ma adhe dashuri me posë ndaj shtetit, duke fillu nga politikan. Unë e kam djenin se asni politikan nuk e ko adhe dashurin, ma të modhe se sa e pushtet dashurin, ose dashurin për pushtet. Kjo është problem i mentalitetit tonë, duhet me tregu se jemi ratë të bardhë kombëtare dhe ratë evropiane, me kena mentalitet së përdi të ashtë lindorë, së përdu mi përmen e shtjetet e ndryshme, edhe kjo është ajo fatkesia jo, na jemi si u lidhëse mes Orientit edhe Evropës. Mirë po, duhet me orientu gjithmonë me qenë pro-evropian, edhe mu mbështet vlerat tona, mas pari kombëtare, pastaj vinë gjithë dhe gjonë zbatuat. Mirë po, zbatushmëria është ju e mundshme, parësy se e kena drejqin kushisi, thujnë. Këta gjithmonë evropian po thujnë, okej, okay, nëse dy palët mirën vesh, që fa do modeli të pranohet dhe ta morën, gjithësësi serbet nuk e dojnë modelin kroat, por e dojnë modelin e tyre serbë. Republika Srpska, ku ta di une. Kështu që, une me ndaj prap se prap, para se mu zbatu modeli kroat, i shdesht në bon ofanziva kroate. Fandej shumë, Lon Karica, për mendimin tuaj dhe për opinionin që e solët në raport me temen që kemi vendosur. Fandej shumë, qa, qa. Një ditë të mbari, themi Lon Karicës në Stuttgartin e Gjermanisë për të kaluar tutje, edhe tek telefonatat e tjera dhe mendimet të radhës të cilat do të zgjojnë edhe përgjigjen e juaj në raport me modelin kroat të cilin e ka kërkuar Albin Kurti që të jetë për pakicat serbe që jetojnë me shumis në vendet e ndryshme të Kosovës si kursin e Veriun e Mitrovicës. A është e mundur që të ndohë ky model kroat i asociacionit i cili i bënd të knaqura të gjitha grupet dhe të gjithë njerëzit në një vend të përbashket që tjetojnë dhe të gjenë atë që duhet për jetën e tyre dhe për të ardhmen e tyre. Modeli kroat i asociacionit atë mund të zbatohet edhe në Kosovë, a është të tavullinën e dialogut edhe një model që i përngjan modelit kroat, si pas asaj që në tha para disa muajsh Miroslav Lajçak, si janë disa modelet të cilat janë duke u veshtruar me kujdes të cili mund të jetë ai më efikasi për të zbatuar në shtetin e Kosovës për pakicën serbe. E lajmi i ri, miqtë dashur për gjithë ju dhe krenar, është që Kosova e ka dërguar Shqiprinë në finalen e Eurovizionit. Këngëtarja kosovare Albina Kelmendi dhe familja saj kanë arritur në finalet e Eurovizion. Gjysmë finalja 2 të këti eventi u mbajt natën e kaluar duke filluar nga ora 21, kurse Shqipëria ishte 14 në paraqitje. Pas votimeve ku kësaj radhe mund të bëshin edhe nga Kosova, Albina arriti finalin e madhe që do të bëhet të shtunën me 13 maj në Liverpool. Po, Shqipërisë në finale kanë ardhur edhe Qipro, Estonia dhe Belgjika. Suksese familja Kelmendi, suksese Albina Kelmendi, artiste e mrekullueshme që është mirë edhe në këtë pjesë të tregojmë vlerat tona artistike dhe përmes artisteve kosovare shqiptare
të ngritet niveli dhe vëmendja e shteteve të Evropës dhe botës për një vend të vogël që ka talent të mëdhej. Urime Kosovë, urime Shqipëri, ne do të vazhdojmë tutje edhe me linjat të tjera telefonike dhe mendimet të radhës të cilat edhe do të zgjojnë kurreshtjen e juaj që t'i thoni disa nga ato që i ndjeni për temën për cilën edhe kemi vendosur që ta diskutojmë së bashku. Pra ishim të modeli kroati asociacionit që i kemi edhe zyrtarin e BE-s e konfirmoj paktacit e me dha të kurtit në draft statutin e paraqitur nga ekipi menaxhues në cilin Kosova nuk ka asnjë antar dhe Serbia ka edhe një deputet në të. Pikrisht kja fundit bëri të ditur se draft statuti për asociacionin është përpiluar për 4 muaj që në vitin 2018 si zhvillim negativ. Borel konsideroi zhvillimit e fundit e veri të Kosovës përfshirë pjesëmarrjen e ulët në zgjedhjet lokale të pjesëshme të mbajtura atje. Pra mund të jetë i pranueshëm dhe a duhet të ndodhë modeli kroati asociacionit në Kosovë dhe sa do të marrim parasysh përfaqësuesit e ndërmjetësimit të dialogut Kosovë-Serbi të cilët vinë nga Slovakia dhe nga Spania. Kja mbetet të shihet, po cili është qëndrimi dhe mendimi juaj, qytetarë të nderuar dhe ju miq të televizionit Istoku Channel. Kemi një linje, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, i nderuar dhe i respektuar nga emisioni ju. Mirë se erdhe bashkim, po si e sot? Një përshëndes, tema është mjaft e cilushme dhe mjaft delikate në këtë qendjen si e minan me bisedimet me Sërbin, Asociacioni Komuna Sërbe e shumë tutje. Kështu që modeli i Kroacis, fa e përket, nësë i rëthon, vlovja nuk du që qysh me thonë ta bojmë sikur të kemë kujdes e qëfar që po afrojmë në përshkjet, kemi kujdes e so kanë drejta ta, atë që kanë drejta të për posë drejta edhe shqiptarët ku jetojnë bëja nësë preshev e medveq e kështu me rrallë. Kështu që nuk duhet të gutë me fort, e dyta që nuk duhet fort që të kemi kujdes e qëllat e qëllat që shme thonë mendimet e tjerve dhe qka vendos me... Po, atini ju diska për këtë modelin kratë, sepse unë ju spjegova disa pikat e cilat janë të zbatueshme atje. Atini ju personalisht diska se qfar modeli është aji? Po, ishi qa, modelin që sa modeli, që kur në Kroaci, ma me lmenja që nuk është edhe që keqë, po në që se ka diska ekstra, diska që shme thonë, diska për të ati modelet atëre, në nuk duhet të pranojnë për shemull. Të komunitetit serb, pakit që jetë në Kosovë, apo qëfar me ndonë? Shqipqa, pakit që jetë në Kosovë, nuk duhet edhe fart që t'ja... qështë me thonë tja avyt me të gjitha që ka i dojnë ata. Për shembol, flamuret, hajde kuptuemi, po ato mo me qështë me thonë mo me punue me Beogradin një, për në qëse dojnë me të Kosovës, normatikisht që duhet me sinjonet e Kosovës, me policinë e Kosovës, me gjusinë e Kosovës, e kështë me rralë. Shto që nuk du të me poshën tatë me, qështë me thonë, me delegatë e Beogradit e Sërbis atje. Shto që ne du të fort të mothëmi dhe që qka po afrojmi na për to. Po modeli Kroacisë sa po flitet në qësë është e vërtet që du të bëhet, nuk ma me menja që nështë në rëthonë nuk është edhe shfarët e mirë, po si të tjetë shkojnë rëthonët matutje, ato nuk ditëve që i lutë në admin kurtit. Përndej shumë bashkim për telefonatën dhe mendimin të uaj.
Qyqe vla, duhet me këqy se njëherë bëhet mos bëhet, zdo sen duhet me rej hekrin para se mëftof. Po, mire ki bravo që bravo bashkim tungdung, Endër Kaq është kryekuvendari Glaukon Jufsa që ka befasuar me përgjigjen e ti që është edhe Mogherini që i ka dërguar pra një letër ish kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa, duke folër për letrën garantuese të ish përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Federica Mogherini dërguar ish kryeministrit të Kosovës aso kohë Isa Mustafa se asociacioni nuk do të përbëjë nivel të tretë të pushtetit në Kosovë, ka reaguar dhe befasuar me deklaratën kryetari kuvendit të Kosovës Glaukon Jufsa. Ai tha se kja letër sot për indimon shumë Kosovës. Na u është dukur një siguresë mirë. Shikot, tash duhesh me shfrytëzu që çka në dorë tha Glaukon Jufsa fillimisht. Nëse kemi një qeveri të fuqishëm, mund të përdorim atë letër. Nëse ke të dobët e gjua në mbeturina, varet që është e koncepton. Ne sot e përdorim, por nuk e përjashtoj që edhe qeveria Mustafa e ka përdorë. Nuk thash kurgje, nëse e kanë zjerë me shumë mundim, atë letër bravo i qoftë dhe ja jap dorën, që dora, se neve sot për nëndimon, tha Glaukon Jufsa, për Radio Televizioni 21, duke e pranuar një zgjatje dore për atë vendim të ish kryeministit Mustafa, aso kohë që nuk përben asociacioni një nivel të tretë të shtetit në Kosovë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Bajrushin prej Zvicrës. Mirë se erdhe, Bajrush, si e sot, si kalon? Mirë përveç Zotit, sot është mirë ditë, domethënë fundjavë e premte, domethënë. Edhe pasi që përjetojmë në shtetin Helvetik Zvicran, du t'i përshëndes edhe në gjuhë gjermane Hesli Bekomen, Liebe Bruder und Schwester, Alles Allgemein in Kosovo. Dhe të thëtë ju përshëndes të gjithë shqiptarët parë pasish ku gjindë në Kosovë, sa i përket temë fort e qilume Luar dhe Metaj, unë shumë do t'jem i shkurt, pasi që preganitem të shkojmë mas vitem punë. Dhe të thëtë, i bëjë apel qeverisë Kosovës mas pari nevesh nëse formohen asocionet ai modeli që është kratë, ndoshta është i mirë, por mos në haron edhe neve luginën e Preshevës, Bujanocit e Medvegjës, parësisht. Nëse dojnë popullësia sërbe në Kosovë, një asocion, ju kisha lutë qeverisë Kosovës, letë në këshirë edhe neve atje në Preshevën, Bujanocit e Medvegjës. E dyta pyetje i bëj apel të gjithë qeverisë Kosovës, mas pari për me formu asocion, shteti sërbë duhet në tërhjek prej ambulës që në ka hala në kushtetutë. Unë zdi val sfi, ata mendojnë me formu një asocion, kur shteti sërb hala Luar dhe Metaj nëmba në preambullin e kushtetutës sërbis. A është e vërtet kjo? Plotësisht. Edhe... Ju qka mendoni dhe qka dini për modelin kratë e asociacionit i cili është izbatueshëm atje për pakicën sërbe? Ma mërmeja që nuk është ide e keqe kjo, ide e keqe nuk është, por unë ju kisha lutë, apel ju bëj, nëse nuk të hiket, sa të do letë bëtë asocioni kratë, fjala vjen. Nëse Kosova në prambullin e Serbisë hala është mbrenda, dhe më honë në artë atje, që ndronë, dhe më honë prambullë së Serbisë në kushtetut, nuk qovë lirë, nuk më mërë që qovë peshë. A mund të jetë i aplikushëm dhe i zbatushëm dhe a mund të jetë i qëndrushëm dhe a mund të pajtohet dërmjetësuesi evropiani dialogut të Lajçake Borrell që të krijohet një model i tillë cilin e ka kërkuar Albin Kurti, kryeministri i vendit, si kurse model i suksesit në Kroaci? Ma mërë me në që po për derisa unë për thomë ditri herë, po më vjen ketë që për sëriti. Për deri sa të ekziston në preambullën, në kushtetutën e Serbisë, Kosova hala si teritori saj, nuk ma mërmenja që ka në i farë që në pe shumë, pëse e kem halonat keqën mrena Serbisë atje. Do më thonë, ajo qunë, për deri sa nuk të të njek, ajo halat ku në teritori të vetin, mas pari du të botë shlimja në kushtetutën e Serbisë, pas taj të formohen asocionet, pas taj nëse ka omo si,
Pse jo dhe në Preshevë dhe në Bujana ose dhe në Medveç, lartë në metër mos ti kenë shqiptar drejtet, kurse atë jenë, edhe atë jenë, ko gjë një shumis shqiptare, ma mërmenja. Duhet spari që të ndryshimet bënë, pas taj të formohen asocionet në atë mënyrën si që kanë formu kratë për sërbet. Me një sene, do të dalë shumë thjeshtë, atje ka qenë shumë ndërlikur, pastaj se në Krim kanë jetu një shumicë serbe. Do më thonë ai modeli kroat nuk është i keq, por nuk është në pjesë, do më thonë, shteti Serbisë atje në Kroaci, apo si të ne që ekziston halo Kosovën, preambullit kushtetutën e Kosovës. Falej shumë, Bajrës, për telefonatë. Jo përshëndet shumë, mendimi jem është, kalofshit mirë, i përshëndet të gjithë, ata që na duen dhe i dojnë. Pa të vështirësinë, ka në qështirë. Falëndeshëm, endër ka që farë përmban e thelë asociacioni kroatë, është këshilli për bashkët i komunave serbe, Zajedničko, Veçe, Opština, në gjuën në kroatët, që përmlem komunat ku jetojnë serbet në lindjet të Kroacisë, është modelit të cilin kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, e ka vënë si propozim në Bruxelles për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kurti pas përfundimit të takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić e ndërmjetësin Josef Borrell e Lajçak, tha se ka vënë këtë variant si draft vizion. Ky model kroat, i cili është krijuar pas përfundimit të konflikteve në Kroacinë lindore, është futur në marrëveshjen e Erdutit me dokumentin me anë të cilit është konfirmuar i integrimi patësor i rajoneve që kontrolloheshin nga serbët nën autoritetin e Zagrebit. E ndërkash, ne vazhdojmë tutje të telefonat atë në vazhdim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Jakupi, pe Gjermonije. Mirë se e dhe, Jakup, si e sot? Mirë, ma shumë mirë, knasë me emision të juve që të... Jakup, cili është mendimi juaj rrëthë modelit kratë të asociacionit për pjesën lindore të Kroacisë ku jetojnë serbet me numër më të malë? Sa mund të jetë efikas dhe i panushëm një model i til në shtetin e Kosovës për pakicën serbe? Allah me tërgut vërë në tjera krejt për diska tjetër, se problemi është se këtë modelin kroat nuk e njof, as nuk kom një kur zho, nuk e di se qka është në tjera. Ti spjegova, vëllaj, i lezova në ato pika dhe qfar përmbana i modeli. Jo, në erda se kesh pak dherin të mjetën, po ta një farë termini, në erda pak ma vonë, kështu që do është ta vesë për më thonë diska krejt tjetër, se qka nuk di, të është mëj përna fullë të këtë që tojnë të është Shqipërisë. Jo, jo, unë e mëndova që e prej filimit, unë i ledzova ato se shfarë përmban modeli kërat i asociacionit për serbet, për pakicat serbet atje. Unë për përveç mendimin tem, qka mëndoj që është të drejt në këtë moment më bo, më konë unë në vend Kurtit, e kisha që këtë model me njëherë në parlament. Edhe më diskutu në detale në parlament, edhe me pa në parlament kush është për këtë model e kush nuk është. Jo, më hine për kafisja, në për rrugë, në për andaj më fuel, kundra e Kurtit, kundra e ti, a jemi me bo këtë zajetnis, a nuk jemi. Ku të shkonë parlament të dy, edhe na me... E po vetë që kush është për këtë punë, kush është? E dyta, te parlamentit me që shpejt në kushtetuse, në gjukate kushtetuse, edhe gjukata kushtetuse më vendosë aty, edhe qatë vendim, mjau që ndërkomtarë, mjau që në taulinë, me thonë kjo është e jona e fumit, dhe s'ka më kushkërë. Po, e kemi edhe një deklarat të Glauk Konjufës, kryetarit të kuvendit që duke folur për letrën garantuese të ish përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Federica Mogherini, që i ka dërguar aso kohë ish kryeministrit të vendit Isa Mustafa, thotë se asociacioni nuk do të përbëjë nivel të tretë të pushtetit në Kosovë. Se Lau Konjusa thotë, një qeveri e fort tani e do të ketë si mburoj të fort atë letër, e cila i është dërguar Isa Mustafës, nga Federica Mogherini. Po ashtu është të Konjusa, nëse kanë zjerë me shumë mundim atë letër, Isa Mustafa, bravo i qoftë dhe do t'ja japë dorën, sepse aja mund të nashërbej që mos të krijojmë nivel të tretë të pushtetit në Kosovë. Qërëna nuk po mujmë me i zhjithë problemet, masa ne pja hedhin fajn njonin tjetërin. Ne pja hedhin fajn Isa Mustafës, djetë se në atë kohë nuk ka pasë qara pa u fërmuaj e farë zhjadnice. Edhe kur fërmuaj e zhjadnice në atë kohë,
vetë vujqisje kanë nëshkru si ky vendim që kanë marë atër du të më shkun që ka të kushtetuse të Kosovës. Në atëherë, në atëfar vakti ka qenë kjo. Kështu që këto gjona për tashti njerëzit për i marën si mas ty në jo në ka marën qafaj, në ka marën qaf ky, edhe nuk ka këtu, ajo shumë dokumenti mirë edhe është real edhe djetë bëtërisht, kur që ka përcjellë veç pak politikën, se këto raste nuk duhet me marë ashtu ekstreme pse o bona dva, kjo ka bo kjo, ka shita, e ka bo kjo, po të ashtë i mëndimi më është sa ashtu që tashtë me që unë gjukat kushtetu, se me që u krejtë ato, edhe me dojtë për balë të një punëve, edhe me fillu pak investimin Kosovë, se jemi të mbetë shumë masë. Dhe sa Amerika ka investu vjetë, financu afer 3-4 miliard në Serbi, që ka u botë në, asë nuk ka investim, asë nuk ka investor, asë nuk vje kush, jemi metë në byllën dyqysh, kështu që me mujtë me dhonë fund kësaj sende, mu bo bashkarisht do t'ishtë dhe konë sende më e mirë. Kështu që ju përshëndes Kosovë. Falendej shumë për telefonatën. Shkojnë me telefonatë atjera, por... Po? Dhe në gjajtë dhe në fund do t'i shtohet një herë që s'ka janë ato nëse përsëritën që ato... I përsëritën o njerë, po, veç me shboha me në komonë të tonë me i përsëritë ko paskohë, po edhe njerë do t'i përsëritë. Me ishte do ashëm për shëtë që hitë se pas kishë përnda programin e Facebook. Ju kërkaj në mënyrë shumë serioze dhe në mënyrë sa me të shpejtë ta shpërndani programin e Facebook, sepse kja nuk është për mua, se për mua është në regull me këta shikus, po për mua nuk është në regull nëse ka akoma njerë se nuk e din që eksisto një programi cili ju garanton lirin e mendimit në të shprejërë për atë të që edhe është si zhvillim. Pra, sa ma shumë që ju është përndani, televizioni Stoku Channel përhapët në gjithë Evropën, në gjithë botën tek shqiptarët ku do që jetojnë, se sa do pak të tri orë të tëra ti kalojnë me ndjenjen afër vendlidjes dhe afër familjev të tyre. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Yzeri, prapë i kërkoj folje, zotë Luart, po teknika e ko këta. Hajde, Yzeri, si je? Po mi e fanderit, dhe pa u përnë duho, vazhdojmë një në temen ku e lapë. Po, nëse mund është rritja pak zonin vetit, ose diska bëdë. Po, modeli kroat, është i mirë se ardhë se na model matë mirë edhe nuk kemi për momentin. Po, nashtë është pak i vënuëm, po është i duhur. Se nuk u duhur me lonë të draft. Ato grupi menagjuës me deklaruën e herë ato, tani mu propozua kërë. Po, kërë është i mirë se ardhë, në qëse mujna me dollë zëtë, në qëse mujna me zbatuë. Dhe monë sërbet në Kroaci. Apo kroat me zbatu këtë. Asocion, ata e kanë matë letë, se mas por e kanë shiru shtetin vetë, nuk kanë përfaqësues atë të huaj, cikur na që kemi këfore në Oleksin, në Unmikun, ende me si pas rezolutës, dhe monë na për me apliku këtë asocion, kështë i ordhë, po duhet me punue, edhe na duhet me igra punës. Në qëfë se sot e lomi na me prolonguë me këtu, këna me dollë së të herë ma dëpë. Dhe me honë, këta duhet me vërësue gjdo bisedim që i bëhet. E po t'jo deklaratin që edhe zotë i konjufë ca. Dhe me honë, pa po këthehen, a pet po këthehen të LDK-ja, kur për ju bërë mirë. Po na gjdo mendim që Kosovë është të gjithë dhe, nuk është të një partijë. Duhet me punuat gjithë na për Kosovën, që është po këthejen ka LDK-ja, Hristës, të sem të mujtë me kuptu, pa ta kanë qenë pushtet, dhe nëse kanë bo veprimet e mira, ata nuk kanë nevoj pëse mos të këthejen dhe pëse mos t'i përmendin ato veprimet mira që i ka bo. Sëmëse si ka bo, nuk i ka bo LDK-ja për vetë vendosin ato, për i ka bo për Kosovë, si kurse që duhet i bejo Albin Kurti për Kosovë, jo për vetë vendosin e për LDK-në të mirat. Qore, unë e thash në atë kuptimin që Glau Konjunca me tjetër zë fletë. Nuk fletë, nuk kam mujtë halon me shti në shtijet të Albin Kurti, si më s'falë kur gjë për LDK-n, se këta jenë këtë, jenë partit që 20 vjeqare ka shkatru shtetin e kanë dhjetë e kanë plaskit. Ndikush pas ka punu mirë për kështë tërë, të ka mundu me punu mirë, po vazhdojnë edhe ju punon i mirë. E më s'kërë me në mropa, që ato e këmën e fjallën, se këta shumë kanë me lypë ato tjerat, po së dhe këtu, dhe mund këta letë punuën, letë bojëzatime se qdo stanë qova në edhe nuk me dollë ma do. Pa. Këra me dollë ma do, se bashkëtje evropiane nuk ka ku mu marë me neve, aja po dollë me përfundue. Që të mire vesh, mire qush, mire të përbëdëm me përfundu, zdo me lënë konflikte të hapra. Edhe në asë mujna me i, asë në Evropë, asë na, asë Serbia me konflikte. Nuk përdoj me shti konflikte, ata mrena. Pa.
Po, as pa asociacion, po gjetë që s'kemi shpëtu. Jo, asociacioni është, gjikota kështë të tuur dhe ka unë që ka më po, është e detyrueshme. Po ta shtë ti e zbat, jepi ato mendimet edhe jepi ato vendimet cilat mëshme. Ku kënë qeveria ju në dekret e sot, po e lanë hera ato grupit menadjuës që e kryohësue sërbet, e qitja të ndeklerata si të emele kisë ato. Kjo du me propozuar na që ose modeli kratë. Po na duket më i mirë për tëna fëshijeve, po na duket më i mirë, atëherë këtu duhet të organizojmë parlament edhe me votue, me 80 vota, 100 vota. Edhe më thonë, ne, Kosova ka votuar, ne i përbohemi këtë dokument edhe ditën e mirë. E jo vetë për me në rrën i vend, nuk shka. Falendej shumë për telefonatën dhe falendej shumë për mendimin e zënë një ditë mbarë për ty atje në Austri. Shkojmë me telefonatat e tjera të cilat do të ngjallin edhe mendimet e telefonuesve. E organi është gardiani i interesave të komunitetit serb në dy grupe kroate dhe në dy qarqe, Osijek, Baranja dhe Vukovar, Srem, ndërsa përbën nga përfaqësues të nën komunave. Ai është mekanizëm politik, këshillues dhe koordinues i zgjedhur në mënyrë demokratike që ka kompetenca vetë menaxhuese. Sa i përket çështjeve të drejtave civile dhe kombëtare të serbëve, si dhe çështjeve të identitetit, kulturës pjesëmarrës dhe integrimit të tyre në shoqërinë kroate. Këshilli i përbashkët i komunave serbe mund të jetë shoqatë qytetaresh në cilën sipas ligjit kroat mund të formojë kushdo nga 3 persona. Aja formohet në bazë të dokumenteve ndërkombëtare çfarë ka qenë marrëveshja e Erdutit dhe vendimit të qeverisë së Kroacisë. Pra aja nuk përbën një njësi territoriale që e njëta që nuk po dënë të ndollë shteti Kosovës edhe në Republikën tonë. Po cili është mendimi juaj dhe sa ju mendoni që do të bët një asociacion i cili nuk përbën ose nuk futë në njësin e pushtetit e tretë në Kosovë në uheqje të sërve. Sa ju mendoni se do të ndohë kjo, apo nuk do të ndohë, dhe sa do të lejohet, apo nuk do të lejohet, ju e mbetet të thoni. Kemi linje? Alo, përshëndetje. O, përshëndetje dhe tyje. Shukërë e këtëse, i si e? Po, mirë jam, jo, që kalane, a një mirë. Ne jem shumë bukur, a shukërë. E, avan hako këshë e këzu, hadë përherë. Albin Kurti, ako ka plashtu e në finale për muzika. Euronjës. Pse Albin Kurti? A? Pse Albin Kurti, pa Albin Kurti, s'ka morë pjesë, këndon Albin Kurti. Qera, nga bre, nga ta. Unë kur t'folle t'i vish nga. I shko një gru, kishto në kom një qik zojen me dy zanate. Qfar zanate, mëri? Dhët, din me ra devit edhe din me kësye. Vet i bjen devit, vet kësen dy zanate, Albinit tre zanate i kesh. Një e kesh, Euronews ka shkuen finale për muzik, një, për basket, për sport ishi kalt. Edhe për politik, venin e parë në botë e kanë zonë. Tre zanate, Albin Kurti. Për politik e kanë zonë venin e tretë në botë për i fundit, aqësh, ka mesi, divo. Jë pasha zotin. Vëllajt kanë rajt, ju venë në tëtë, po venë në parë, në botë. Po ti e të më thonë, shukërë, e a parë që të më thonë, dikush jetë ti. Nëse ti po më rajnë, atëherën e nuk di që ka më thonë. Ja, po thonë, të kanë rajt të, së po thonë ti që po rajt, po të kanë rajt të. Po, qka të ashti, qka po dënë bërë shukërë, qka kiqë, qka dreqin gjitë ashti në këtë koti? Vëllaj, ju dreqin për këtë me lasët ta kanë rëtheku me Albinin, me Vjosën, me Doniken, me Albulena. O, mështë ti nëmërej, mabë, o, mështë më ngrigun, pajtë të kryna ma shpej. A je përgu diska? Pasha emni në Zotit, jem në qitu në taksi, më ka thirë qika, se unë të këm kalzue, për këtër qikave një këm katon, a jem ka dal me e mirë, më ka thirë një lagnu të kalambaj, ma kish gatue, edhe i kish da imrua i dhondri polici. Po? Nga hatë kena me lusha, komu knaq. Ej, shubi, qa do me fol, gajnë për një umë ca për të tja zhati, dhe Nisan Mustafs, për mbrojtjen e mos eksistimit të pushtetit e tretë në Kosovë.
si pas letrës e Mogherinit që ja ka dërgu aso kohë. Po dhe gjohëm? Jo, po jo, po mës na i prish një nervat kot. Jo, jo, dhe u krya e punë, s'degjohet, s'degjohet. Mës të të ndojmë vete, në mëndon. Prit, a pëndegjohet, a s'pëndegjohet. Kalojmë të linja tjera dhe të tjera pikat e cilat edhe mendimet do t'i diskutojmë. Brenda për brenda kësaj pjese të cilën e kemi zgjedhur edhe modelin gratë, sepse tani me jam pyetje modelet se cilat do të zgjedhen, cilat do të jenë ato më efikase për zbatueshmëri në Kosovë për pakicat serbe, ku ata po kërkojnë një Republikë Serbska midis Kosovës e të njëjtën gjë, asesi nuk e dëshirojnë dhe nuk e pranojnë e nuk dojnë asë meni për pra uvecia e Kosovës në këtë rangë dialogu. Por gjithsesi është modeli kroat që në takimin me Lajçak dhe Joseph Borrell e ka shfaqur kryeministri Kurti duke thënë që ky duhet të jetë prezent dhe i zbatueshëm në Republikën e Kosovës. Pra model i cili nuk rrezikon kushtetutën e Republikës së Kosovës, as nuk do të bëj pjesë në pushtetin e tretë të qeverisës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Toni Kabashi këtu. Mirë se erdhe, Toni Kabashi, si je? Pasha, zotën, dash me ta dëshu kamerën me posi që ka bënë Toni Kabashi, e me po dhe tjetë pak me bo pak e ma interesant, dëshu kamerën e shetë qka ka bënë Toni Kabashi. Qa e ti, se ne nuk e dim që e të bo? Që, e në shu, va, edhe që kërë jaron jam që ka bënë, qërë, tu, tu si të rasat, tu në rrura sotin, qërë këtu, të punu e në Gjermoni, të pa politikë, të sërë dhe Asadë, të borë Asadë në Gjermoninë. Qërë? Ku e ki ble këta Asadë, a ki punu vetë, a ki prullu vetë, a përshështë? Krejtë vetë, i ko morë farat, e i ko morë farat, kësë ne e knusin, të knu knusin, jam, e në? Qërë? A ki e dhe knus aty gjelë kia? A gjelë? Po, për zotë. E pulla a ki? Ne që nuk ka këtën, pra atër të nuk ka këtën, edhe pulla i kina, edhe pulla... A me këta Gjermant, se kanë zonën e mire, zdinë më këtën këta Gjermant. Ej, qërë specat, rrë rasat i specat, qërë, prosh. Qërë specat. Qërë ja onja në Gjermoni, duhet me punu edhe këtu, se asë këtu nuk ka pa pare. Pa pun, s'ka. Koko, a ki tokë shumë toni, a tokë a jota, a paguna, qësh është kja? Një paguj me qira, qire kjep tjera një jam, qire kjep, qire hudrat, qire sa ka hudra, sa jenë, së kur përren janë, për jenë hudra. A janë treja këti viti, apo janë vitit kalum? Për zotër, krejt janë që ti viti, qire? Ja bre, a që shto to ka mirë në Gjermani, thëshin jam, e se zbot ka lamosi atje? Qire, e, qire flamurin shqiptarë, këmua këto, qire, konel, simboli, këtu me bi birra me najtë këtu për mrena. Mi pas, ato? A, për zotin, për marak zotin, që tash, ka një arë e shes pijin e rasatit, edhe të duhet me pënu, dash me pënu, e dash me gjallë, një e knusi, o knesht të knusi. Po, a ki vesh një knus, apo ki jo të tjera pulle? Ja, ja, janë, një 5 pulle, janë, një knus, që të që pëjbën ka 5 vënd dite, Lësh kërës, mirë është. Pullat e tonit. Ba, duhet me bërë biznis. Sa është për profilu e sezona verore, edhe këtu duhet me nëzërë parën. E ku i bojnë vetë ato, a ki, a kanë venin adekuat? E kanë venin e vetë. O që e kënës dërë më në shërdu, se zdo më nëllë hishë, e ka dinë që i në live. Edhe këta Gjerman nuk dojnë mirë, nuk e kanë zonë e malë këta kënu sa Gjerman. Për nërë qërkujnë shpijet, aty bëllë fërgjene në ka reklamojnë, se bëma kisi knusin duhet me hekve shpullat, se për i qënë herët. Pianist në 4 me 6 me knu. Qa bre, ku atë që u peshë, mu s'ka pina i sangë? Po në ima që ka këtër, po i di qa s'ka ka, vla, nuk e di. Ose ka pulla pak 5 sofa që n'ka i dalin, di qka o puna... Toni, fandesh për këto pamje për politikës, për flasim, sepse sigurisht që... Ski interes, sepse që nga u të punu sot?
Hajde shko te flamurin që aty të shto vlo. Hajde kalon e mirë, zot mirë. Miru da kofshim. Ishim me Toni Kabashin, midin Zermanije, baco ti mjell specat kë. E, shqiptarët këtu nuk dojnë me punu tokën, se s'ka sop. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje dhe për juve, Luard. Musa jeti si e sot? Mirë shumë, shumë mirë. Musa jeti e kemi zgjellë këtë modelin kroat për pakicat për me diskutu se sa mund tjetë zbatus dhe efikas në Kosovë, pasi që ka kërkuar kryeministri Kurti drejt për drejt nga Borrell dhe Lajçak. Cili është mendimi juaj dhe sa shkon ky model në Kosovë i cili është me sukses zbatuar në Kroaci? Pa nuk e di bre Luard, po si do që tjetë vetëm must jetë me kompetenca ekzekutive që munën ata me formuar në i teritor të vetin. Edhe mos me pos pushtet tret, mjafton, po duhet me pos parasysh një sen, me pos parasysh edhe mentalitetin e neve si shqiptarë që jemi, nuk e di sa na përkon me ta, po si do që tjetë mirësht. Qka do që nuk e cenon integritetin edhe sovranitetin e venit mirësht, pajtojnë me to plëtsesht. Dauko një ufca ka reaguar për një letër që ja ka dërguar Mogherini Isa Mustafes në kohën kur ishë kryeministër, e cila letër thot që një pushtet të tret nuk do ta ketë asociacioni, që kë e ka bërë një bravo të marrë për Isa Mustafes nësa i ka këmgull për mos në ndolla ja, dhe ka thënë që ja zjas dorën, por një qeveri e fort, tani për tani, do të ketë mbëroj të fort atë letrë të Mogherinit për mos me kriju një asociacion me pushtetet të rejtë. Po bashkë edhe për që ta thira se më provokoj kjo farë bisede rrëth deklaratës Gjaukonjufës, po nuk e dija e kanë dëgjue komplet apo veç atë pjesën kur ka thonë një azoti dore Nisa Mustafës edhe përgëzoj për këtë punë. Po, kush do që punon mirë, po sa do njëtë mirë në postë për venin, nuk duhet mja hupë. Po kjo nuk është merite Isa Mustafës. Këto nuk është që kanë zirë Isa Mustafa nga Mogherini dhe bisedimet. Po ata e kanë vendosë që mos me postë pushtet tretë. Edhe pse nuk u përmen kur kjo letër dekter në i tashë? Pse Isa Mustafa kur nuk e boni publike këtë letër, po me çdo kush doshti ta formoj asocionin, po pej trysnis të madhe që e pat edhe kundështimit nga opozita e atëhershme, e detyroj mi quen gjykatë kushtetuse. Hajde t'jemi real të ti tregojmë senet ashtu qysh janë, e vetë jo qysh për najkona, po qysh janë. Une për këtë letër kur nuk kom dëgjuat dekter në i promë. Po mirë, e fa Gjauko Njufca. Unë e di bluar se vetë ku morë pjesë, në gjdo protest ku morë pjesë. Se ti me ndonë që nuk e ka diti sa Mustafa për këtë pjesë, po kjo ka qenë rasishta, po qka? Jo, nuk po thomë në që se ka ditë, po nuk e ka bo publike, se aj letrën e ka morë, po nuk e ka bo publike, sepse u konë në prahnin e prontës, ka qeveris me pronto mafin, edhe u konë e dëmshme ajo në atë ku mu bo publike, e kanë mojtë në sheft, kanë doshtë një kontrabandue asocionin gjithë qysh, kanë doshtë një, po kure po që nuk pëmunet me arritë qëlimit edhe protestat ishin bukur të maja, e detyruen me quen në gjykatë kushtetuese vete me largu prej veti. Se i met në ndorë, zdike që me bo me to. Që argumentet nuk ka nevoj shumë u folë për to, ato në besin të shkruara. Une vesh një e dinë, se disa ju kujtohet kur pa të thonë... Isa Mustafa, ashtu e kështu, do më thonë, ka qenë kogja i kufizum gjëherë në të shprehur, në këtë formën e lavdata e vlasi që kanë bo tjertë. Dy sene poja përmeni Isa Mustafes, e para ishë kur tha sa është Kosova në geto, edhe nuk ka liberalizim viza, unë nuk shkojnë në Bruxelles. Po, Vuqiqi tha, po, tha, kje me orë, tha, sikur në tulipani bardhë. Edhe u quë, shkoj, se dhja ju kujtohet.
E dyta, ajo biseda tha që ne e murë krejt bisedën në kohën rrëth një darë këtu nga tregu fotografi, kënë nuk pat as një fotografi mja qita të, kanë shku komplet pa pregaditun, nuk ja kanë thonë një dvertet, po i kanë ngu 500.000 renat servis, a dvertetat e veta nuk ja kanë qita as një parahune dektena me këtë qeverit të popullit që ka ardhë, e tash hahet pasuli kokra kokra tash jenë tjera sene. Kur i kini po ju të mërzishum udhësit e Serbis karshi pushtetarve tonë, kur i kini po gjithmonë qeshur, busqeshur, valoj që tash nuk ju ka unë busqeshja, ju ka ngrinë ftyrë busqeshja. E kas, hajde t'i shumë se në të ashtu qyshjën e jove qysh për najkona. Kas, Luar, mos ju marko, ma shumë, ju përshëndes. Okej, nuk përdo me vazhdu ma qatë. Po, përshët arsyshme, po din, që të është problemi që ti bëne pyëtjen. Dashtëm e zdashtëm një asociacion kam e ndohë. Letë ndohë shfar do, vetë mos të cenën kushtetutën e vendit dhe sovranitetin tonë. Qëfar do letë ndohë se këta e kanë gjuhë, thotë një fjallë populore, një budalë gjuhë, një guri, një ujtë, një qintë meshëm së i nëzirën. Duhet me nëzirë pa tjetër. E do të fjallën se do t'i ndjekum disa modelet e cilat kanë qenë sukseseve në zbatushmëri asociacionet, jo si i bosës. Ta mirë dhe t'i luar, po jo me na imponue, se një farë mënyrë nuk munën me na imponue. Ajo që është në domë tonë, na nuk e pranojmë. Letë marë në ato modele, qëfarë dojnë, ku dojnë, ku t'ja u mërmenja që që kjo është me e mira, letë marën, por nëse është në domën tërë, na se pranojmë. Nëse dojnë e zilë problemin dhe mjetësusit e Europian, e pas kanë mundësin për dhe i sa ka kërkuar kryeministri Kurti modelin Kroat, dhe i njëti ka pas sukses në zbatushmërinë e Kroaci, për serbët atje. Ndërmjetësues të propozojnë, ndërmjetësues sugjerojnë, po nuk është e domosdoshme që duhet me pranu nëse është e domshme. Kryeministri jonë, cilët i kemi besue me shumë miq, e ka zgjedhë këtë model, letë vazhdojnë i lumtë. Kaq, ju me na imponua diçka. Ju përshëndes, ju uroj një ditë mirë. Falënderoj shumë. Ishim me Musa Jetin e përshëndesim për të kaluar tutje edhe te pyetja pas asociacion Albin Kurti s'ka me shpëtu. A me ndoni se modeli kroat do të jetë më i miri për trajtimin e pakicave serbe në Kosovë? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Luart, Agronin nga Gjermania. Mirë se jelë Agron, po si jelë sot? Mirë, falëmëtirat, ju e jeni mirë. Me shumë bukur, Agron. Cili është mendimi juaj rreth pyetjes? Po, kë asociacioni kroat nuk e kemi pas, nuk e kemi studiua, këpëton, me siguri jo është i mirë, me siguri jo i mirë. Po, me sa di, une, Luart, Albini e ka pranu një marveshje tohrit, me disa pika, me 12 në duket, ha? Pa. Ashtu diçka. E, tash, a pranon pala tjetër, ta bashkësia ndërkombëtare a pranon, aty jo thelbi problemit, Luart, besej. Se Albini mendoj ka një herë pjafut kocësi me 6 pikat herë. Do me thonë, si me thonë une, valla, une përdu një femen, 50% e punës a kry. Edhe 99% mu kry, 1% mu me deshtu. E tash i shola, sërbet në Kroaci, nuk kanë ato mundohë mu... Në përmjet shtetit kroat nuk kanë shumë drejta. Shola e aplikon këtë planin Franco-German. Dhe juroj suksese, o për të mirën e gjithve. Ja kemi lëndorë, ne ta bërë asi, po pejo po mendimin. Ma tepër, Isa Mustafa ka shprek gati shmërimin dimusha, shamunët, nuk e di ma tepër. Po! E mirë, po ju sa dini dhe si e vlerësoni një model të tillë të cilën e ka kërkuar zotri Kurti? Duhet me qenë modeli mirë, duhet me qenë
Se nuk besoj dikush në Kosovë se ka pa për pas kurtit atë modelin kratë, se se interesu kërkush. Ky model ka qenë dasht shumë maheret, ndoshta 2013-ën. Mendimi im është tash pak vonë. Mendimi im po i uroj suksese me gjithë zemër, o për të mirën e Kosovës për gjithë neve. Se nuk besoj se asociacioni kratë mund me qeni keqë. Faleminderit Luart. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tungtung miru ta kofshim. Ishim pra me çka ato ra ky rjeta, çka ka, çka dresh i ka ky rjet se është ura kështu dhe demaskon çdo gjë, o linje dhe krejt. Shkojmë në linje tjetër. Alo, përshëndetje. O, përshëndetje. Mirë ditë, Aseni. Mirë se erdhe pagan, si e sot? Bala, mirë. Qa ka të rejene? Bala, insan, shi, borë, mjesh, mjegull. Mirë shumë. Ti ju, qa ka të re? Kur gjo, valoj, po, me qëto problemet e, me qëto tema, njësë kam i të regu se, e qëtë plan që e kam përmen Isa Mustafa, nuk është Isa Mustafa. Këtë plan e kam përmen unë në 2010. Po Isa Mustafa ka morë pe i te, po ti të shenë po, këtë më donë personajë. Bash pe mje, po nuk funksionan. Pse? E pleoni maj mirë është unë që për përmeni me morë pleonin e nërthën i Leondës ti. I Leondës vërë, që unë në shku 1998. Mes qeverisë bëjtanize edhe Irlandize. Ky plan mundet me funksionu për në veri. Tho se ka përmen kërkush. O shkru në vitin 1990 mes agreement, Good Friday, ka thonë, prap të e mirë. Po, edhe ka funksionu. Po, këtë plan duhet me mërë Kosovë. Në shpajas të ki përmen këtë modelin që ka përmen i sa o, në për media, në për media sociale, e kom 2010, në mene kom harru tështë. Është edhe e gometë. Sos, pleoni i ideon dhe zverim të funksionan për veri. Po, po këna, ata e në thurë se një popull, angdes, irlandes, e një popull. Jo, nuk janë një popull. A nuk janë një popull? Një gjuhë kanë, po nuk janë një popull. Po një gjuhë kanë, këtu është pak të lashe, pak manryshe, pak kanë. Po, janë, është e pjesë anglisje, një onda, edhe ka posë për pëllasje, vrasje, protesta edhe u anit më me. Pagan, ne nuk e kemi gjuën e njëjtë. Sko lidhe gjuën e njëjtë. Me mësua të tonën, apo? Pa e pjesë e vogël, po që kërë funksionat? Këto me ja përmenë Serbis edhe dëmarinizuat Serbia. Po, ani, a ka kush se gudzën me ja përmenë si pas teje? Po, unë jam e i pori, të është i YouTube me kry punën, tungë e bofshit. A, dhe tungë, tungë, pagani enciklopedinë e vete, arkivë është, baco, pagani, edhe mus në lërë zoti pa pagona, se marojmë, kalojmë tutje edhe tek linja tjera, pashtu, edhe tek mendimet e qytetarve, edhe tek letrat të cilat janë interesante dhe lajmet për cilat ju keni dëshirë gjdoher që edhe ti keni afer vetësh, po qëfar në përmban asociacioni kroat në cilin po insiston qeveria është edhe modeli kroat që sa shkon e diskutohet me shumë kur është fjala për formimin e asociacionit të komuna me shumit sërbe. Në pak sekonda mund të mësëni se qëfar përshë kjo model. Por pse është zgjedhur dhe si po e komenton Bashkimi Evropian këtë model? Kemi linjën? E gjithë kja ide nisi me 9 maj kur Kryeministri Kurti ka pritur në takim Ministrin e Punëve të Jashtme dhe Evropiane të Kroacisë Gordan Grlić Radman me cilin ka biseduar edhe për procesin e dialogut me Serbinë. Si pas njoftimit të qeverisë Kurti, e ka njoftuar diplomatin kroat, se në takimin e fundit të nivellit të lartë që u mbajt janë e kaluar në Bruxelles, ka parashitur vizionin e tij për zbatimin e nenit 7 marrëveshjes bazike, bazuar në modelin kroat të trajtimit të pakicave të komunitetit sërb. Në lidhje me të, ai tha duke qenë
vendantare BE-s dhe NATO-s, Kosova është Kroacinë si tregim suksesi dhe modeli që duhet ndjekur për sa i takon të arriturve ekonomike dhe demokratike, por edhe për sa i përket respektimit të të drejtave të minoriteteve thuhet në njoftimin e qeverisë së vendit. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, këtu Shemsi nga Norvegjia. Mirë se erdhe Shemsi, si e sot? Mirë se vjen, ndërru mirë, siç e thash. Shemsi, çka kemi na fol për këto që jemi ti fol deri tani prej nga fillimit të programit? Unë sa që shumë se jëmë i nëzonë në obligime, s'ka mujtë me ndëgjuhë, që para fërësisht ndëgjuhë rrës letrës Mogherinit në që debatuhë që ka qua Isa Mustafa. Nuk është ajo letrës që ja ka qua Mogherini, po është letrës që ka kërku Isa Mustafa, mështë të thjeshtojnë ato që ma unë ja ka qua, ka mojnë më shërë të diska, ja ka kërku atë letrë dhe pas qua nuk është kumë në shkru heqë. Kur i ka ardhe e letër, atër e ka edhe plus asaj për pahin në pika aty që mu asociacioni me shkune për mu kontrolu në gjykatën konstituese, pa e shtijat pikë nga ditës, dhe mon aty në marveshje, nuk e ka në shkru. Shë që këtu e në dy pikat ma të fella që ka mujtë dikush me mindzirë dhere tash pej kryeministrave të Kosovës, që e respektojnë shtetin e Kosovës. Ata që i ka ndarë me i po e me një, i ka një, sepse i ka publiku Isa Mustafa disto herë. Po jënë dhe që që forë mas rrena, ose që i ka në po, ose i ka në dëgjua. E sëtë mundurën edhe me lënë fajtore, se gjojnë se Isa Mustafa e pas ka mojtë më shërës, të tutë për i prantës, të tutë për ati, të tutë për i ti. Jo, në ruma e ka publiku e ka tregua që ajo marveshje vënë edhe ka më kërësitë si mas gjikatës kushtetuse. Edhe ka marrë garanti për e ndërmesu, se si kurse që është Lajçaku, atërë e konë Mogherini. Edhe ajo ka garantuë me shkrim që nuk kanë më kërkuë kompetenca ekzekutive për asociacionin. Edhe ka qenë maksimumi që ka mujtë me ndzirë. Nuk u shkua, dëmonë me shkuve që mu gëzuve që mund me që se bjenë punën që jenë gëzuve që mu taku me vëqicin e me nëshkruë, me hangre, me pje, me po. Jënë bo diskutime dhe në 18 orë pa dalë heqë për jashtë. Dhe mund qështë mënyrë në nëshmurë se në prezentuhet qeverit e kalume si kur na i nëshku me bo darë, dhe ma tjeve që shme adhonë një pjesë Kosovës e fëqicit, dhe mund qështë i prezentimi ka po qeverit e kalume, e sëtë dalën e mënohen më ljëvdu me diska që kanë tjeri, dhe Mustafa që vje morë heqë. Dhe mund kjo një farë. Në farë degradimi, në farë nëshmimi, inteligencës të stonë në përgjësi. Alo? Po, ju e shini të më thonë si sukses të Isa Mustafës të? Po, sigurisht që ka qenë sukses, atë shke mujtë bashkë që ka duesh me bënë, se përshënë edhe vetë dhe ke nuk ka presion, e zi që ka presion, dhe ke ishë në më kryministri tashëm, po doket që ka presion, e ka probleme, ka ngarkesa, nuk ka bashkë qështë duesh. Edhe nuk ka qenë atëherë me të vijë pjesa veriore, si kur sëtë me dalë që me po ajgare, me po ashtë medicinat, po shke mujtë me qita asë gjithën ato në ure për patësit. U duhë me politika, shumë me dy kuptim ta me bo marveshje, e gjonë për me nëzija, rraunën verion, me pru kufinin, me mështi nër kontrol. E sëtë është nër kontrol e nëzija, e në gjitha këtu në marveshje që kanë qenë shumë pozitive, po du me zbatu, ashtu që shka shkrua, ja me dalë me rrana, me thonë për shmizimi. Si kur të shbo në fillem dhe monë, si mas marveshje, si të shbo asociacionin, kur problem së konë? Po të rritë, të smadhu, të rritë, të smadhu, po pjeshke dhe erdhëm kujnë ardhë. Pa, fandesh shumë për telefonatën, Shemsi. Ju përshëndes, falim dhe e gjerë. Një ditë të mbarë, ishim me Shemsin për të kaluar tutje edhe të kë një linje e radhës telefonike. Alo, përshëndetje. O, përshëndetje, hej, hajde ma shveçlashme se unë dërpre lidhja sa kesh në taksi me siguri rjeti nuk o konë regull. Po, hajde shumë, qka ki me thonë tash, Gjau Konjufca se të du të mja gjatë dojnë Isa Mustafës për mos pranimin e pushtetit të tretë për mes asociacionit në Kosovë pas letrës që ka kërkuan nga Mogherini.
Pa po brelar, pasha sytë e balli, se sytë që jepi për këtë dy njën. Vallaj, këna mja pashërin edhe Isa Mustafa sa ati tjetë për ato marveshje që kanë bo krejt bre, krejt këtë dy njën. Ja, ajmë bërë një ufëca të sëtë që Isa Mustafa kanë diku që ta fuqizojmë atë letër të këthyën nga Federico Mogherini për mës krimin e një asociacioni me pushtet të tretë në Kosovë. Aja s'po thëtë që është të dëmshme. Po e mirë! Qëre lartë, për fuqizim që po thubu të që me fuqizue, e ka fuqizue kë ministri i punëve tjashtë me Kroatia, Kosovë, me Albinin edhe me Doniken. Qëre në regull tash ajo pritja normale që shubohë nga ona e Donikes. Aja po më dhe pur i shkon në koridor të hije në tasoj ndërtesës, apo ku në qeveria ku ke, aja po kur dulë për ati kondit ambientit panesor që ke, ndërtesa që ke, a po qëfar përshëndetit, o, mirë pita, që ke boni Albinit, e qëfar përqafimi, qëfar pritje, qëfar qëndrimi, qëfar, dhe më thonë, ajo shumë mirë po bohet me modelin e asociacionit sikur Kroacia. Se une bashkë të më përbisedaj, thash qyre, thash qyre bot me njëtë Kroacijës me telefon. Thash qyre bot, thash qypo, jo, thash tjetër modele, thash këtë, thash na që e kemë, thash jo, mërë thash të jojmë, thash na shkit me na bosë, sikur në bosë, jo. Dhe më thonë, thash i mirë i keqë, ajo marveshja unë në shkruë pe aty në të dhe, tash Albini të shku ka jo e a veç mirë e sa ma mirë. E falenderojnë edhe ministën e punëve të jashtë të Kroacisë, dhe shumë figurat larta, ndërkombëtare që po na përkrajnë, dhe vallaj po bashkëpunojnë me Albinin e me Vjosën. Pasha Zotin, e tash, qka do të ndodhë, ta shumë i dhe që Albini nuk shëmpe. Qërë, apo të gjohëmi? Po, pa asociacion, s'ka me mbërë, shukri. Qërë, ti lartë, këta disa komandanta që i pothojnë Liria ka emën, pobre, valhajnë emën Liria s'ka emën maj madhë, po emën tradhtia, a ka emën tradhtia dhe hajnia që të dy vepra se di, se mirë bërë këta që kanë luftuve që kanë kontribuve, që pasha Zotin, mas më në mërën qafë, qërë, e mërën qafë, veterante e vërtet, me të në paurit parë. Përsa tema kjo është u gëj, nuk është tema kjo që jem të mështu. Po, mire, ki, ari, hej, për përfundojnë, po, vallaj, tëna për posilën, vërtet, këtë tëna të posilën gjonat politike, pasha Zotin, hej, në kanë mënë qafë, amrinë e të cita, të një laknur të halamajt, se ato qika tjera që i kom në shirë, ato po më thrasin të zorë, zorë a gjirë neve në të ishtë, të zorë, të eshë, a po këptanë, të diska. Po me hithat, po me ojë laknur me hithat, o tjeranë, unë tash marë gjak, unë tash kom mu bu majshnoshe. Tash t'i shkime nalë, jesht, tash ku me ditë, në tana medjat në Kosovë t'i sot je, shukrejnë për ceri, forcohet me lakrojn me hithra. Hithra ta jenë... A jenë sigur ta? E kishë pasir një shokë në vetë, a mo shokë në gusht. E dhe me ardhët nezër darkë dhe gjithë nathë dhe të këmi thirë dhe katunar dhe njërë të meqëm dhe kina me. Thëtë, a, thëtë po, kur shkën? E dhe, thëtë Allahile, thëtë, që më ke buë për darkë, thëtë, qëta shte shë? E dinë, do më thonë, ata gjemë të ri laknurë, dhe ta laknurë, që farë laknurë këtë me përrime, dhe që Allah me jetë, dhe se hanë laknurë me hitha, dhe dhe vallohi, ki me hangër, dhe të dhe, ki mu, dhe vallohi, dhe se hakur, pas po bëjë, dhe se, ali, dhe si kashore, e kërë kërkan një kashore, vallohi, koka i mirë, e qysh, dhe të, dhe se hanë, dhe laknurë, dhe në shpitonë, dhe se plaka jemë, dhe ka qitë dëmë të që pavu, gjys
Nuk ka lamajt, apo am marvesht, valla bela, il pike gishtat musafiri. He, goja lëngë po mshën, ka pesho qikin, ka pesiel tefsien e laknujt ka lamajt. Hajde fërshtas. Dy gzime dhe dy knatësi sot i kisiel ti. Kush? Ti për shamull, a ti e tonë me një djallë dhe me renët, me renë tonë, me fmi djallit, apo? Po, normal, po, qashtu. Edhe i ki gëzu ata që i e dalë për shpije, edhe i ki gëzu që i kënë që i shku me vizitu. Po shme dina ma vërë do gëzu që i ka që komon, a djallit dhe reja që më kanë për shpi, e po më doko që pëjnive të në redi, e shohalla një avë nuk jenë. Po, po, di gëzime të i gëzime. Jo e në shpijuna, ju ka që të asini. O, ju ka sotar dhe një shpijuna. Hadë lejmë, se s'folli, po më t'i të du mirë në u, lejmë. Bërë mirë, lektorit, unë dungë. Mirë të kofshim, ishim me shukryre të këtësirit. Kalojmë edhe të ndonje linje tjetër telefonike, edhe ndonje mendim tjetër telefonik. Pra, po asociacioni me UBO, po asë me shpëtu kur t'i pa asociacioni, jo. Po a mendoni se modeli kroat do t'jetë më i miri për trajtimin e pakica serbe në Kosovë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Eduard. Haxhi Krasniqi. Hajde, Haxhi Krasniqi, si e? Mirë, Eduard. Qa po banë, si po galanë, ku po gjindësh? Valohen, mirë, kur gjonë ka bjashi. Bashë prej sabohet, se ka do. Pa, edhe këtu do t'jetë më t'ingjashëm për të javën, s'paku nga meteorologët që e parashojnë. A, po të tash, nga t'in kretë Evropë, për qëtë javën t'jetër si. Hajde më edhe, bereqet është ju, haqë, cili është mendimi juaj? Rrëth pyqës, pa asociacion Albin Kurti, s'ka me shpetu, pa me ndoni se modeli kroat mund t'jetë aj më i mirë për trajtimin e pakica serbe në Kosovë. Paj, une nuk e kom lezu këtë modelin kratë. E ka lezu Albin Kurti i cili e ka kërku një model të tjilë. A i besoni ju asaj që e ka kërku Kurti? Une i besoj, me dëvërtet i besoj, deri sa të bëhet publike vetëm, s'pom heket brenga, friga që e kom, me qëtë kapitullin e 7 të i plonit franko-gjerman që kë dy komp një këpus për mishtin, më të thonë drejten. Ja. Pëso është? Edhe unë për të thamë, unë e kom thonë vazhdimisht, e kom thonë gjithmonë asociacionit pa kompetenca ekzekutive nuk i frigona, si haqje, po flasë, të i frigona këti ligjit për kisha. Ta kanë shërën e malë. Aty, dy komp një këpuca, jam i shtenë se, aty, mirë diçka me dalë nuk delë. Se ajo është, ata krejt ligjet në Serbi, lufta që i ka bon krejt për me skishe. Ato, tash, mas i kanë arrit, kur historikisht dhjetë që edhe populli Malazez, edhe kisha Malazeze, një në konë para asajna ortodoxe serbe, arritën me marë dominimin e kishë ortodoxe në atje në Malzi, që ka mi thonë tjetër. Këtu të na, unë e kom ato se nëse kryeministri e premton se asociacioni modeli krat është i përshtatshëm për ne, dhe morë parasysh që krat nuk lëshojnë për akolaj, plus edhe i kanë pasë edhe mundësit për me vendos vetë për ato, me apë me kuptu sinjole që me dëvërtet është model i mirë, po i kem hilegjit mërën aty, këta dy borela, dy dajqaka, këta është problemi se, qërë, këta, se dhe këta raportu i ndikon, mu për më mërmenja se, si kur për para, ku e në shku,
një plesnar mjau da një fjallose, një rrugose, një diçka që ka pas me kujshim. E i ka thonë qërë, qështë ma kalëzësht ti, unë të adaj. Ma kalëzësht gabim, e ajë tjetëri vjene e thotë mryshe, atërë unë ajo vetëm fjallose shkojnë matutje. Unë kom frigën që këta janë qatë që i lezit dëtë, sa edhe raportimin kërë të bojnë në ato kuluarët e Evropës atje mërënë në Bruxelles, i citojnë mjërë të gabush ma atyne se dytë unë për veti më kur njonin prej fillimit, kur ka thonë është më thasi për lejqakën si është hilezi o rancë, unë ma në tasë besoj. Nuk besoj, aty e kom frikën se nëse kryeministri jonë, me të vërtet e ka pa edhe e shë diçka të mirë për Kosovën, nuk jem kondër. Pa morë parasysh, asë nuk për të thamë si nesër dhe të vëtëj Albin Kurtin, se kom vëtu, mirë për në dosane, une nuk mëjë këtë vjen pytje, une nështë asë parti, këtë vjen zhjë dhe kom qëftë me dëmtu, drejt për drejt. Mirë po kërë vjen pytje, qështja Kosovës, vëllaj Luart, aty nuk shëjpe, thëmija jam më konë se limo dikur tjetër. Në këtu jëmë i prem, në këtu jëmë i prem, këto sanët, e këto tjerat, këto e një mëcine, këtë vjen konkurencë, po i shalas nuk bëllazëm, më hinë luftë. Se pasha Zotën, nështë ta kanë pare, më blirë më senarëve, s'ka më konë këzë problemë. Se ajë që hinë i hënë luta, hinë apetë, nësë opshtu, apetën. Nuk menoj që shkojmë dhe aty, haqë. Pasha Zotën më lartë, kanë më ta matë impulsin në ndërkomtartë edhe aty. Se fjallët e forta, fjallë që është e punë të kërkosh, është këllaj, veç ajë që o ikë njëherë, ajë ka me ikë apetë. Aton jemi sigurët, se e kam su rrugën e me ikë. Pa, mirë. Aty ja kom frigën si kemo metër pa komandantët për gjithë shmatëherë të ushtrisë, kam jura puna apetë këty në halëgjive, apetë mi fshinë. Mi mosë qizë me të më dalë në malë, se këta që po rejhin gjëksë pëjtut nësi kanë më i krejtë. Haqë, fandej shumë për telefonatën dhe fandej shumë që të shpërë më ndihë për mundësin lartë e gjithat mira ty dhe stafit. Një ditë marë për ty dhe familjen tonë dhe gjithë familje shqiptarë. Tumë të unë mirë të afofshim. Ishim me Haqë Krasniqen nga Austria, dhe ne, pa më mërkosh, kojmë të linja rallës. Alo, përshëndetje. Alo, mirë dita, përshëndetje, i nderuar Luart Nemeta, i kujtim, ju të rrasë. Mirë se edhe kujtim, si e? Mirë se që mirë, faleminderit, mirë, gjithmonë mirë, të temë dhe të të potë ma mirë. Po, po. Ju si kaloni, si e ne? Mirë. Urajtë që një mirë të që. U përshindë është tani? Në vendinjëm. A vendinjëje? Po në vendin e tri vizitu. Kujtim, cili është të mendimi juaj, pa asociacionë nuk do më shpetu në Kosova, edhe me Albin Kurti në kryeministër, po, a i ka kërkua një model kroat i cili ka qenë i zbatueshëm dhe i duhur në Kroaci për akicat këndare sërbë atje? Po, është krejtë e natyrshme, ko dikun tek ka fundi viti 2018, është fillu kjo punim të nësibisht, disa herë këmë sharu e këmë thonë, janë ka punojnë pandër prej që këtë loj asociacione ta amortizojnë në të mënyrë që absolutisht të mos mund të dëmtoj Republikën e Kosovës, funksionalitetin e shtetit, mos freket integritetin dhe sovranitetin. Dhe besoni, me besoni, jam i bindur 100%, me krej që ka dëgjoj e ledzoj, edhe me kënë komunikoj se ja kemi arrit qëllimit,
nuk po themi 100%, për ja kemi arritur qëllimin dhe në fund do t'ja dalim, sepse janë ngup me një Republika Srpska, nuk duan destabilitet Ballkanit, nuk duan më luftë dhe nuk e duan ndikimin e Sputnikut Rus dhe të Moskës e Beogradit në Ballkan. Ky model i kroat, them drejtën mua përpara kur kanë qenë, po duhet thonë edhe përpara kur e morën me informim, unë shumë kam dhënë lojmë edhe për Kroacinë, se ishte lupta Kroacisë. Më ka rënë shumë me nejtë me kroat, mos të mustash, për tamon adetarë të mëdhajtë Kroacisë, edhe të shkollum, edhe të ngritun, edhe të pushkës. Kroatë e kanë pas një pikpamje ma letë, se na, sepse niveli intelektual dhe adetarë, me shkull o shumë a ingritu, në të dëshmën fakti vetë, general Jan Tegutovina, ka përfundu luftën në largu dhe nuk dëshiron të mirët. Ndërsa njerëzit eminent të shkencës kroate, të drejtësis, të filozofis, të politikës, të diplomacis, kanë vepruhe pandër prej dhe une po flasë si që më kanë thonë shumë kroatë në Bruxelles, me cilë kam komuniku që është një ekminit e sërbe atje që patin shpallë goti shtetë, besë se 90% ju kanë ndihmu Gjermanët. 90% ju kanë ndihmu Gjermanët në këtë farë projekti si po qujnë. Edhe na dikun ashtu kështu me boni vetë menagjim të modelit kroatë. Oshtë njëtët për modelin kroatë. Oshtë problemi, dy kohje i kohje në luartë. Modeli kroatë në pikpomje në atje, ata jenë të barabartë me gjuhë me sërbë. Kroatë e ka një gjuhë thuja që e flasin të njëjtën me disa dalinët bukja. Ata mund të rinë ma qëtë në Kroatësi për këtë punë, sepse e devijojnë pak gjuhën ata sërbë të dhe bohën si Kroatë. Te na e kemë favorin e jashtë zakonqën, sepse nuk kemi të bojnë mas gjohë me gjuhën e tyne, dhe sa ata e ndjenë vetën detyrimisht. Sërbë në Kosovë janë ardhacak, nuk janë venin e tyre, e dinë që ka bo dhe po punumë nga si gjduhet. Për shtetin të unë e kom thonë, jem i bindu në si zotit që është një, edhe pse nuk e kom po, kur halo, jem i bindu që ata në Kosovë nuk kanë venë dhe nuk dhe të rinë. Tjetër është që është, unë po mendoj që folë edhe për modelin e Limburgit, në Belgjikë që është, o shumë i vogën, aty është një vengur gjë, ata jenë Gjermanofan, o folë për atë më, është i Tirolit e Jugur, në Itali, në Austri, në Itali aty, por si dhe që tjetë puna, kur dunë këta me vendus vetë fuqit e në dhothun, mire ko Serbia me këtë projekt që e kanë gjithë, po mire ko dhe Kosova të ashtë i morim të shqyrtujmë. Në fundit, na me rezistu, me cëndru, mos me pranu në nështrimin, si kur të kishim fakturin shqiptarë në Balkan për plasë, në këjtë Balkanin, të kishim në linjën e qeverisë Republikës Kosovës për me mbrojt shtetin e Kosovës, betohem në shpirtin të emën flamor se punë do t'i kishim shumë mandryshe. Edhe do t'ja dalim, që një t'bindun se do t'ja dalim se e din që me dhe t'i balkonin mbushet vare, po u dhe zështja e Kosovës. Dhe nuk do t'e lejojnë në këtë pikpamje në ardhë. E sa për Lajçaku na i bën test, Borrelli Lajçaku ata bojnë test, e jënë diplomat me përvoj, ju nevojitet në ardhë në Kosovë, me shku në Beograd, me shku në Tiranë, me shku në Macedoni, me lëvizë sa ma shumë, me jarë që tu pagesat në ditjet, që në fundin e fundit, po se pranum në nështrimin, kurën e kurës nuk kemo në nështrim. Po këta përvojnë zdo model për me zhagit nështa edhe procesin, po në anën tjetër, ne duhet jemi të matur në ato që na prezentojnë dhe sa i mund të jetë izbatushëm, apo jo izbatushëm, e ashtë me pak kur aj model preke dhe interesat dhe dëmtojnë interesat shtetërore, si kur se u folke për një pushtetet tret, brenda për brenda përmëtojnë të Republikës e Kosovës për mes asociacionit që është në dojshë të daluar kjo për më apliku të këne. Nuk luar të ndërru, nuk në nevojitet asë Republika e Kosovës, asë shteti Kosovës, kur nuk funksionon, kur nuk ka jetë në to, kur s'ka perspektivë për rini, dhe e këmë thoni që njëre për e thamë, për besë të zotë, këtë më morin kush dojnë, si dojnë, dashtë të ndonë, dashtë të gjelëzojnë, në këtë ku, duhet jemi shumë Kosovë centrik, shumë, edhe Shqipëria në konë, po shkatru shteti Kosovës, për besë zotë, tu ka Shqiptari në Balkanë, bëjnë në në to. Apshijet gada-gadan për hartë të sebi punën, nuk ka.
qendra, shtylla, boshti korizor, jemi shqiptarisës Kosova. Këtu jemi të vendosur Edbinun që shteti i servis me rosturit në Republikën e Kosovës, jo. Edhe e din një bot, një perendim, e din se nuk kanë punë ata me të drejtat e sërbëve. Ata dëmë teritorin e Kosovës me marë, veri ju në Kosovës me marë pasunin, me marë trepqin, me marë ujmonin, minjerat, ndërsa knej, ku ka 15 shpi sërbë, ku janë ndrikun dhe 15, me i bërë shtetë mbetje Republika, asociacion, nuk ju pinë bre ujmo, jemi 90 e kusur, për ne jemi konë 2 milion shqiptarë në Kosovë, 2 milion e kusur, i kemi bërë në Jugoslavi e pushtimit, 20 e kusur milion, këtë kanë qenë federatë, kanë punisit speciale, policie, ushtrije, gjukate, komitete, shendrore, partije, shpartije, lidhe socialistit, popullit, punusit, gjithë shka kanë bërë në qfarosë kanë mujtë, s'kanë me mujtë astash, por na nuk duhet me andihmu, na nuk duhet kur se stibre gjithë njeri, normal, në rozën e në tokë, shqiptarë që hanë bukën e Kosovës, nuk u zëndre me shku ma sërbisë, me shku edhe me thonë të bojmë asociacionin e të japim në dëshka. Mos shprejme në rastim, shprej banalisht e po shprejna, se e di që mirë kuptonë, po për besë të zotit, qaj njeri normal, qaj njeri normal me posi figurë, qaj në kokë nuk o normal. U që edhe me thonë, duhet me thonë dëshka sërbisë, o për besë. Pasha flamunin të në që kemë duhet me ngrej zhak në përpishtin në përshesh me qenë, me lidh me qenë me ngrej, jo me ngrej, e me vetur se shkoshtej, unë me qenë. Kjo është e tërshë, është e gërdeqë. Dhe shka të fitojnë sërët, gjithë dhe që të fitojnë sërët në Kosovë, në që të fare vetë menagjimi e projekt vizionë, si të duni që une, të njëjtë në gjithë duhet me fitur shqiptarë të në Lugin, Lugin të përshirës, me drejtë si Bujanoci. Të njëjtën duhet me pasë, reciprokisht. Po testujmë, 15-20 vjetë që shpojë e skuna, fmi të tuj, fmi të tonë, gjenerat të fritën, shkollohen, edukohen, arsimohen, po e qesim qashtin shqiptare në Balkan. Edhe nëse nuk shkon, e qesim qashtin shqiptare. Por pa në njoft, Serbia shtetë, pa njoft kontinenti evropian me marveshtje detyush në ndërkombëtare, pa njoft parlon garancionet e forza të qëndrushme nga nuk uzojnë me lëviz me qitë teritorit të në pazar. Në është e të proba pak kërë një kërkën folje, po. Jo, fandej shumë për telefonatën dhe fandej shumë edhe për çdo gjë që ju e japni për këtë program. Fandej shumë. Oshë për emisioni juj, unë e ju këmë thonë zisare, i vetëmi televizion shqiptar, medium që ndjek, i vetëmi jeni ju. E për para kam shiku që i pekën sy i televizionin një komrovi prej kohës që ka fillu me morë batën Sanishisi një komrovi, nuk e dëgjoj ma kur, dhe e sa të kërkujnë falja e njëri pse ka morë batën Sanishisit, ma tjetër emision nuk dëgjoj. Dhe kisha bo lutje publike, thirje publike, se mërgota jemi jashtë, ju e dine për trunin, bendin, shpjetin e kemi në Kosovë, kisha bo thirje publike, më rështu gjithë pejtëpari, të në fundit, pas që veris tërë me i bo balë të servisë. Në qatë moment që të shojnë që kalbizin, albini e vjosa për besi heki me një herë dhe këta. Ti një të bindu në dhe hisë, kukën se qojnë për asë një jamën të përveqëm, kë edhe aja, po kush është kë e kush është aja. Fandeshëm. Ju përshëm shumë me respekt, ju falenderoj të natë mirat. Një ditë të mbarë, ishim pra më në kujtimin dhe me mendimin e ti për të galuar tutje, edhe të këndo një linje tjetër telefonike, ku ora shënon në 12, edhe 3 minuta në 12, pra të datës 12 maj. Ndërkat që ne do të kalojmë edhe të një telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Edhe të këndo një linje tjetër telefonike. Alo. Përshëndetje, në alja zonin të lizoj të gjo me telefon të lutë në shumë. Alo. Po të gjojën e, po në alja zonin të lizoj të gjo me të me telefon, sepse na pengon në komunikim. Përshëndetje, mirë se erdhe, kush jeni ju? Unë jam Skënderi për Prishtine, Skënder Halimi. Hajde, Skënder, mirë se erdhe, si e sot? Mirë, be, mirë. Ma që të jënë dhe ju për temen që jemi duke e diskutu sot, dhe cili është mendimi juaj
pa asociacion Albin Kurti s'ka me shpëtu, a me ndoni se modeli kroat do t'jeta i me i njëri për tretim në bakicave sërbe në Kosovë? Qërë veç di shka po thëmë. One por lajmërona se në ish burgosën politikë. A më kupton? Po. Halo? Po, po, po dëgjoj, vetëm vazhdo. Ish burgosën politikë. Kompunue në partinë komuniste në komitet. Qata më kanë marë e më kanë shti në burg. Ta shpej qlirimit të thojmi pej asoj dite që ju hije qizmja e ushtrisë, si tonës, si të hujës, e kom fjodën mas në të nëntës, mas qlirimit. Më rapsh të lisë, më rapsh të shku, po ishala për hatër gjakut njëmë. E fëmijëve, pleqve, nuk përfundon, mrap që kështë sudma që ka me përfundu. Kjo është një. E dyta, qysh jem edhe pun t'i kem, po te për miri kem, qëfare jem. Pse qëfare jem në Skender si pas asaj, që ju keni po gjatë që të saj kur? Shteti, nuk bëhet, as nuk mohet, as nuk formohet, me shpiuna, me ma gjup e me dilingji. A be kitë kjo? Një njeri që u konë i mirë për Titën, për Rahman Morinën, për Miloševićin, për Ibrahim Rugovën, për Albin Kurtin, nuk mundet vre me konë, nuk mundet me konë, për kërejt regjimet me konë i mirë, është e pa mundet. Ajo është numër një. Numër 2 që thashë, më rapsh të njështë. Ku ke pobre vlovi jam, kalë zënë ti muhe, mi roba qepësit, mi adhonë, pas shaportën diplomatike. Këmë dëdhë dhe që tu të nanë Kosovë. Po të thomë edhe një tjetër. E respekt për zdo pjestor ushtrisë lirimtarët Kosovës. Mirë po, këta 1-2 po do me na prish me Ameriken, po do me na prish me Evropen, po na i bën i kështu, po na i bën i kështu. Pa, është që kjo Amerikë që mas lufte u ardhe dhe ju ka thonë që ty në komandon të avet luftës, ju ljargë durët pej politike. A ju kanë thonë, a është qaj gjemë të rubini që u ardhe që tu, apo së ta fatë dhe ju ka thonë, ju ljargë durët pej politike. A nuk o kjo më rafta? Ha? Për punën e qësajna të Kroacis, unën Kroaci asë nuk jetoj, asë kom punë me Kroaci, asë nuk e di shfar drejta kanë, a po më kuptonë, po s'ka bre gjo ma letë dhe ma mirë se me mbrojt dëvërtetën, vesh dëvërtetën me mbrojt me qitë në shesh, në afituajme, nuk bujna në me, kush do të besit atë vërtet, Skender? Kush do të besit ti përpet dhe në donë ti kritika? Kush do të besit që atë vërtet, a më është me nga dregu? Kush është taj? E dyta, që ka ma kryesorja, peni 1972 që e di e moj men u dhesin e qisoj nga Kosovës, peni 1972 për her parë që 2 vjetë, kryetari shtetit, kryeministri, kryeparlamentari, ministria e punëve të jashme, flasin me një gojë. Këta përdojnë më të ranu pej nati, pse këta të katërtit, janë me një gojë. Venë që mu bëtë gjithë me ta, e me krye punën njerë për gjithë borë, të nëjë kur të krye punën, hajpe më dohëme, bojme, të nëtë. Po që kja, që kjo është këtyjnë të ju dhimët ma shumëti. Ma shumë e përmenin opozitat, se kjo opozit nuk o. Këta e kanë bobre këtë Kosovë, su kur sa këzin, si kur sa këzin. Mërtype, ma shvrami gjujën konë bërlogi. Nuk shkanë, bre, vlovë jemë, nuk shkanë. Po mirë, cita është zhidhja problemin dhe që du të me bo, sepse që është kështë në poedim, u konë kështë në poedim. Po qka du të më bo për me bo mirë, si pas asaj që ti ki përvoj në këtë pjesë të periudhave të ndryshme, që janë zhvillu, që nga koha komunizmit që e folë, deri këtu ku jemi sot.
që abashni me po, këta abashni me po kujtojnë që Evropa i hapë holabre për neve, po këta jënë cukur këta të meshlizit që i bojnë meshlizvre, gjithmonë, ai që i ka bojnë meshliz, ja ka mojtë onën të fortit, unë për që ata pëtëm, nuk ka gjë ma mirë, se me më mbrojtë vërtetën, e vërteta, so e so masakra ti kanë bojnë, so e so padrejtësia u bojnë, da i kësaj Kosovëve, vetë që tu e leti që jesim shesh, na fituemi bre, vetë që tu, po jo, a jeni tu e po, vjenë të Albini, Albini thotë në ryshe, shkojnë të këta të opozitës, sukur me honë, anë mishë, njënin dhe kjetërit, nuk shkon bre, o, lehartë, nuk shkon, lovja. Në mirë, a jeni fajtorë ne qytetarët, a jam fajtorë politikanët, apo jam fajtorë ndërkombëtarët, amerikanët? Qyre, ja, ja, na jena fajtorë, se i durojmi këta dilingjit, unë atash nuk mundet një njeri i cili u konë për këjtë rëzhimet i mirë, më bodhë dhe qita është i mirë. Oshte pa mundur, bre vlovja? Pse ti me ndonë që nga ka mujt interesi personal mbi interesin e përgjithshëm për Kosovë? Për gjithësësi, gjithësësi, qaj e nga ka mujt edhe qaj e ka me nga kushtuve, me gjitha edhe me jita ka me kushtu. Që manën men që apjo thëmë. Nuk u mjetë Kosova, me ata bërlogat dhe. Unë që ata është tyje. Nëse duhet t'i thome dhe me hemna konkretisht, o dhe o janë. Unë atë kam gjova. Nuk mundet me koni njeri për këtë rezhimet i mirë. Bjen bre rezhimi, bjen edhe sistemi, bjen edhe njeri e krejt vinë njërës të ri. Jo merë në këshur në parlamentin e Kosovës, po të duajnë deputet dhe i fillimit e deri në barim, në pension me dalë që deputet. Po jo, bre vlovjan, i ka bo 4 vjetë, po, mëse zgjedhë herën e dytë dhe u kry puna. E jo, ti ki që aty deputet, pej ditës parë, që u themelu e ku vendi i Kosovës, deputet, zdo me ditë me zdry. Dështënaj, është edhe një tjetër, shtetin, shtetin, e bon ushtria, e bon policia, e bon gjyqësia. Kur kun më shko. Nuk bohët polici me 3 avë dit, që shkon aty e mon ligjerata, 3 avë dit edhe e bon polici. Nuk bohët me bo janë. Po këndër jo, është me bo polici, Skender? Këndër është me bo polici, po s'kemi pas me që të mund polici? E kemi pas generatën, e kemi pas generatën e cila e ka kryje vitin e 4-të, në vështri aty kuruar shkove, në ka qitë për punë, në ka qitë për shkollave kretë. Se rdo si ka morë që ata të vitit 4, të vitit 3, të vitit 2, mi bo polic. E jo, pej malit e hajde hin polic me 3 avë ditë kurs. A nuk o këja mrashta? A nuk o mrashta? Hajt, trefëm. Kja është edhe një kujdesi ndaj njerëzve. Na, këtu s'kem kur gjotë, për posë që ty në 4 vedve, edhe që saj ushtrije, edhe këto të ju falenderu jashtit, që i mi pashti hund, këta të hundit, ma pashmit, kjo i zhvodhe, ma zise policia. Po të garantoj, na foka ju në adin, i ka shti dur, sa të jashtit e që të ushtrije kemi. Po, ka qenë edhe indikatori malë, ndikusi malë edhe Ramush Radina i përkrijim në ushtrisë. Qërë, Ramushit për zdo respekt, sa i përket ushtrisë e luftës, mas luftës, shumë a mirë u konë mu pas tërgjek, aj me shokë të vetë, me krejtë, edhe me najtë për funë rju dhe se mi këshyrë këta qysh po punojë. E ku i mjallon, që aty në komunistav, që aty në që i përmene, pa luftë, që aty në... Mas luftë, gom, mas luftë, aj s'ka bo kur gjëhesh, për shtetë ju, për veti po. Kja është hipotetike... Unë e di edhe Ramush... Gom. Unë e di. Qëre, unë e di kur Ramushi u dalë për ushtrije edhe ka formu parti. Ka formu parti që... E pata një të tenjë të thonë s'këndë. Pasha familjen e ka thirë fotografin me qitë, fotografi me abo posterin. I ka thonë qëre lo, i kam qita dy katesha, tri këmisha, dy kravata. Ka lëzëm që ka me vesh unë, e me ma bo posterit. Sot, shpinë Dragodan,
Shpi atje, shpi atje. Pa, çështje tjetër, nuk jemi në ascensioni për marrjen e pyetje të pasurisë këtyre politikanëve. As Tramushit, as Plaçit, as Tisës, as Talvinit s'minderëson kjo pjesë. Le të merret dikush tjetër me këtë punë, Skënder. Mirë po, hipotetikisht, është ta me pakon dikush tjetër, jo Ramushi, jo Isa, jo Thasi në pushtet, e ma keqë kështë me qenë puna. Nështë ta i shko ma keqë, nështë ta edhe ma mirë. Po tash është hipotetike kjo, dhe ne nuk mund ta vendosim. Apet po të thonë që na i kemë fojët, pse na i durojmë këta. Apo më këptonë, se duhet mu që da i zdo të keqës. Po na jemi që ata që jemi që ndaj shkohë të sfoqohëm ndaj tonë, bebe. Nërë një vesh. Jo, bre. Po këtë jënë bonë, një milion dëzeza, një milion dëpsi, edhe prape kemi ullë kohën që kur mësë me pasën do kur gjojës. A pe hitë kjo? Gjutën. Ja. Unë që ata thash, qysh jem edhe punë t'i kemë, po ti e për mirë i kemë, qëfar e jemë. Që të ke punit, edhe na e kemi një pjesë përgjithsisë edhe t'fajtë. Skëndër, nëse ti me mënë që janë te për mirë punë që shë jemi, unë me ndoj që te për keqë që në punë që shë jemi ne. Po unë e thash, ti e për keqë, ti e për mirë i kemë, qëfar e jemë. Jo, unë e për thomë te për keqë janë punë që shë ne e meritojmë dhe që shë jemi. Po, ajo djetë, që unë e prapë thash, edhe prapë për tonë. Sepse unë e mendoj që shqiptarë janë popull i mirë, janë njerëz të mirë, në via trashen, janë të respektum, vetëm e vetëm që kanë dikun është prisi, i një momenti caktum që ka që përdu, edhe s'kene njerëz. Qëre, vesh, kërkon më shko, popull një edhe rocë, matë postër, se shqiptarët nuk ka, ti meri këshyri reprezentacionet si të Anglisë, si të Gjermonisë, si të Amerikës, asë të një nuk e kanë krejt qyshën, po jënë të fërzim, e vetë një arroqë jemi të pasër 100%. Kërkur më shka? Se u ta? Po, të qka nuk kanë regull me neve? Qka nuk është në regull? Nga jo që ti, po ma përmenë gjithmo, nuk është në regull, nuk është në regull. Qka nuk është në regull? Po nuk ka në regull që nuk po shkon që shduhet me shkue. O, vlov janë. Unë po të tëmë, saj përket racës, nuk ka racë më pasër në botë. Mere bre që e këshyre kërkun më shko, veç këshyre reprezentacionin e Kosovë, si të futbolit, si të hembolit, si të basketit, ma ketë njësaj, së kur me konë, pej një nane. Ju ja lëni pak fajnë edhe funksionalizimit të kolegialitetit ose të njerëzve të cilët në mënyrë të përbashkët nuk mund të arrinë të suksesi, sepse të rastet individuale kemi shqiptarë shumë të sukseshëm. Gjithësësi, ajo është gjithësësi. Unë thashë edhe në fillim, në vend që më vojtë gjithë bashkë, e me ra me një gojë, e me thonë falemi njërës, këta njërës kryesurë të unë tregova pe 1972. Kryetari shtetit, krye ministri, krye parlamentari, edhe ministria, e punve të jashme janë me një gojë. Na venë që me thonë falemi njërët me një herë që u bo, u dhesia jënë, me një venë. E nami ju ndihmu, si milet, si pozit, si opozit, në këshyrum qysh me i shkatruhe. Qaj është, fyqin në pasishtu, unë po të thëmë, pe 1972, si e maj men, Mahmud Bakallin, Fadil Hoxhën, Gjavit Timonin, për herë par këta, 4-tit, kryesëtortit, Kosovës, janë me një, pa, atërë fandej shumë, Skender, fandej shumë për telefonatë, në presim e dhe jenë tjera, të komentojmë situatat dhe zhvillimet aktualin vend.
Me sa mduket iku nga linja. Dhe familjen tonë. Falendej shumë Skendo. Përshëndes, falendej shumë për këto fjalë të mira. Ishim me kryeqendrën e Kosovës apo Prishtinën, pra një i burgosur i cili ka përjetuar sisteme të shumta në vend nga më të ndryshmet. Pra që në një farë forme edhe ndjen paka atë mos përkujdesjen e njerëzve për të punuar dhe për të bërë gjëra më të mira për vendin e tyre. Ne nuk do të humbasim shumë kohë pa shkuar drejt tek një informacion që është Ramush Radinaj që sot ka kujtuar dëshmorët e Rahovecit dhe me përkatësisht heroin Agron Rahmani, ku është pikërisht zotri Aradinaj që thot respekti për sakrificën e tyre sublime do të jetë i përhershëm. Pra pothuaj se është lideri, komandanti i luftës që në çdo kohë, në çdo përvjetor, ky shkon dhe i përkujton bashkë luftetarët e tij, bën homazhe dhe tregon se më të vërtet ky e ka dashur luftën, po ashtu edhe ja u din rëndësinë dëshmorëve, sado që kanë shkuar 24 deri në 25 vite nga shumë e shumë njerëz që janë vrarë me pushtën e dorë që kanë qenë edhe pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pra ky është Ramush Radinaj për të kaluar tutje edhe tek një lajm që është Vučić që thot Lajçaku i shqetësuar për situatën në veri, por jo sa unë. Kështu kalën të kuptohet pas takimit të presidenti i Serbisë Vučić që përfundoi ai takim me stil dhe të dërguajt special të BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Pas takimit të Vučić doli para medjave duke thënë se shumë i shqetësuar me situatën në Kosovë. Jam shumë i shqetësuar për situatën e Kosovë dhe me tohi veçanarisht në veri, tha Vučići. E, ja kam thënë këtë edhe Lajçakut se brenga ime vjen nga nevoja pasionante e Kurtit për të krijuar konflikte dhe pasione për të filluar një luftë, një konflikt me cilin ai do të ishte heroj i madh shqiptar, tha Vučić. Ai foli edhe për shpronësimet në pjesën veriore të Kosovës duke thënë se edhe kjo gjendje e shqetëson atë. Me shqetëson marrja me dhunë në lokaleve, po stacirisht, me shqetëson që Quinti shitet naiv, sepse ndonjëherë dalja me 3.5% është mjaftueshme për zgjedhje legjitime. Ende ndonjëherë as 50% nuk është afër legjitimimit që kërkojnë, thot ai. Si shtoj, ne kemi hyrë në një rrëdh vicios, sepse Kurti nuk dëshiron të formoj unionin e komunave serbe. Ai që shdesër planifikoj sulmin e Zveçan, sepse atje kandidati i ti ka fituar. Ai ka planifikuar për nesër, por se di a do të veproj apo jo. Sa i përket Lajçakut, ai është i shqetësuar, ai ka biseduar me serbet në veri, me njerëz të listës serbe të tjerë, dhe të gjithë i kanë thënë njëjtë. Ai ka parë vendosmërinë e serbëve për të kundërshtuar terrorin e Kurtit për okupim të plot dhe është i shqetësuar. Por kja pranohet sepse ata thonë, ata janë tanët, edhe meq janë shqiptarët tanët, mund të bëjnë çfarë të duan, mjaftojnë edhe 3.5% tha presidenti serb. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe, kujt i themi? Përshëndetje, mirë se gjej, Behrami nga Prishtina, luat. Hajde, Behram, si e sot? Valaj, që mirë, pak me frytë që kam punë, mirë, pak se mi faftohi, po me gjatë të mirë. Kaluse, Behram, zbë me morë shumë që jo, Behram, jo, cili që është opinioni juaj rrëth pytjes që kemi vendosët? Dhe që ka do një me në thonë ju? Asociacion po modeli kroat, a mund tjetë a i izbatueshmi për pakicat serbe që t'ju garantoj qëtësi në shtetin e Kosovës? Besoj që kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka përzgjedhur një model dhe më të mirin që i komendon Kosovës, që është në dobit i Kosovës, që nuk i bën dëm as pak Kosovës, prandaj besoj që edhe ai model, nëse e ka përzgjedhur kryeministri Kurti, i më bindur se do të jetë funksional dhe nuk do ta cenoj as pak funksionalitetin e shtetit dhe e shtetit ton
dhe teritorin dhe sovranitetin e Kosovës. Sepse me sa di unë serbët në Kroaci nuk kanë kur farë pushteti, do më unë përpost në një komune që kanë eventualisht nuk e di forë të tjeqë vishë i kanë punë, për ndaj në aspektin që ati modeli nëse pranohet, me bindun që nuk do të jetë diçka të keqe për Kosovën, por do të jetë Kosovë për para dhe do të me vërtet shteti do të funksionoj dhe do të shtijet kjo sovraniteti në cep me cep Kosovës dhe mërë dhe deri në jarini ati që është kufini në bërë njaki ku për dihune dhe mërë unë mendoj që kjo është do të jetë një model i mirë dhe besoj që nuk kam e pas më Serbia jemi bindë që do të tërzohet sidomos tash mas zhvillimeve të fundit dramatike që po zhvillohen në Ukrainë pas agresionit fashist të Rusis. Jemi bindu që atje do të përfundoj lufta këtë vitë me sigurim, plashta dhe do të shkon fund vitit, dhe me përfundimin e luftës atje, Rusia do të humbë, qëfar do, pa marë pasyrë, ndoshta a merë ndonjë teritor, a jo, po jemi bindu se Rusia do të humbe me humbe në Rusis, do të humbe dhe do të marrin fond apetitet grabitqare aneksioniste, fashiste të servis ndaj Kosovës, sepse ma Kosovë, Serbia nuk të ta ketë ma të përkrasin e madhë, si që në posë direktashin e Rusinë. E dëgjuam ankesën e presidentit Serb, Vučić, para Lojçaku që Albin Kurti po dën konflikt, po dën luft për me u shpall heroi i Kosovës. A është Serbia që gjdoherë përmes mekanizmave që i ka përdorë në verun e Mitrovicës, banda u kriminale, që e kanë lënë të destabilizuar atë pjesë, dhe tani me futja në rend kushtetues dhe shtrirë të legitimitetit nga ana e Kurtit, po i pengon tyre? Pikrisht, mu ashtu, si që thatë ju, si që e cituat ju atë Vučićin atë kriminalin Vučić, ashtu është, sepse Serbia gjithmonë ka pas apetite dhe plane djallëzore ndaj Kosovës, por tash si duke t'i ka hasur gozhda në sharë dhe mu atë planet e tyja e Serbis, fashisën dhe Kosovës, gjithdoherë po marrin fund, po tretën, sepse ka me të vërtet tash në kryet Kosovës, është qeveria e Republikës Kosovës në kryet me Albin Kurtin, kështu që ai, po thamë edhe njëherë, duke marrë prasysh edhe zhvillime tjera rajonale dhe përëndime në këtë luftën në Ukrajinë, këtë jem e bindë, në kam një bindë që ati Rusia do të humë, do të pëson fjasko, do të përgjegjet Putini dhe ushtria ati vrastare për gjenocidin që ka bo, ati e krimet që ka bo, kështu që Serbis, më në fund të të marrin, fund të të japin fund dhe ato apetitet e sojnë dhe i Kosovës dhe nuk ka më mundësi Serbia dhe nuk ka gjithë më bashkëpunëtor Serbia në Kosovë dhe të nëshkrujë qëfar do marveshje mashtruse për Kosovën dhe Serbia ti realizej planet e soj, por tani në Kosovë heq kryeministri Albin Kurti nuk do të lëshej pe diçka që dëmton Kosovën paras një qast jemi bindën, jemi shumë i bindën në to që e thëmë, sepse Albin Kurti është një vizionar, e dënë poplin, e dënë shtetën e Kosovës, është njëri intelektual, edhe gjitha dëmoni ka edhe aty atribute tjera, bëgrondin e ka edhe komtarë, sepse qysh nga para lufta shumë me ato demonstratat e protestat studentore, kër ishte dëmona tele ka dëshmu dhe pasta edhe si sekretari i zyres e përfasusit për gjithë shumë politikë, të që kësë basta dëmë dhe maqët i Prishtin e ka dëshmu se me të vërtit, jo është një gjendje të bëjë gjithësha për të mirën e popët, për të mirën dhe Kosovës, për ndaj edhe jemi bindrë se kështu do të ndohet dhe Serbia dhe kush do që tjetë kryeministra apo kryetar i saj, ata mo nuk kanë shonës që të arrinë ndo një marveshje kompromisi ndo në Kosovës dhe ndo bëjtë Servis. Por Kosova me Albin Kurtin do të esë për para, jemi bindrë në këto që e thëmë, edhe vetëm ne duhet të përkrohëm dhe si popull duhet të organizohemi, eventualisht ka ndoni presion të madhë, ne duhet të ngrimi si popull shqiptari, i vetëm Kosovë, më në diaspore që hëndej, që të japim mbështetje të fuqishme kryeministit e qeverisë Republikë Kosovës, kryeministit Kurti, në mënyrë që
presioni të hesht të poshoj, sepse presioni duhet të jetë të fokusohet ndaj Serbisë fashiste, jo ndaj Kosovës, sepse me shekuj më ra, Serbia ka bo genocide, ka bo diskriminime ndaj popullit shqiptar. O vetëm të shohim Ulvar, nëse vjen një sekund, nëse në mëlerë, vetëm të marrim shembull shqiptarë, vllazërit tonë shqiptarë në Kosovën lindore, Preshevë, Bujanos, Medveç, çfarë diskriminimi janë atje. Pastaj edhe shqiptarët maltezi, edhe në Maqedoni e gjithandej. Prandaj perëndimi duhet të ketë një herë për gjithmonë ta marrë parasysh të drejtën shqiptare, të përmirësoj gabimet që i kanë bënë ndaj shqiptarëve, qysh kanë nga Kongresi i Berlinit me 1878 dhe nga konferenca ambasadorëve të Londrës në 1912, kur i kanë coptuar trupet shqiptare, kanë rastin perëndimi Evropa që ta përmirësojnë gabimin dhe të na lejojnë ne shqiptarëve që të bashkohemi në një shtet përbashkët shqiptar me emrin Shqipëri, sepse për këtë shtet përbashkët kanë ra me mira e mira dëshmorë, të cilët duhet të respektojmë, të përkujtojmë gjithëherë dhe të përnojmë për së ndërtimin e amanetit të tyre për të rebashkuar Shqipërinë. Sepse vetëm të bashkuar jemi bindur lartë që do të jemi të fortë, për ndryshe jemi, nëse jemi të coptuar, Serbia është rrezik që prapë. Ata mund më organizuar dhe mund në nësëptuar, mund në më dëmtuar dhe më në shantazhuar. Të bashkuar s'ka kush që në bënë. Do të kemi edhe ndihme dhe Zotit dhe Luar ju falenderoj për mundësin që ma japte dhe ju përshëndes të gjithë. Beram falenderoj shumë për parasitjen. Vërëndër të falenderoj për ty, për se cilit për ju shë... Këtë falje se pak për hytit këm qenë, nuk jem në qka... Në i fraftofi, po i përshëndes që dëshit. Njëra, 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 ke forë se burra, dhe vaj. Falemderisho. Falemderisho. Ishi me Beramin Ender Kaç, deklaratës se Vučićit, menjëherë i është përgjigjur me një status në Facebook Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj, i cili ka thënë që ushtarët e Kosovës të gatshëm për çdo sfidë. Kështu ka dhënë të kuptohet Ministri i Mbrojtjes që ka shkruar se në kuadrët e përgatitjeve për ushtrimin fushor Defender Europe 23, regjimenti i parë i forcat toksore është duke kryer përgatitjet finale për ushtrim. Mehaj ka shkruar në Facebook se kompania B e regjimentit të parë të Kemsërisë për gjatë të dy javëve ka realizuar patrullimet luftarake në kushtet e natës. E qëllimi i këtij ushtrimi është aftësimi i pjesëtarëve për manovrim dhe drile të betejës gjatë natës me anë të pajisjeve të NATO-s. NVG ka shkruar Ministri i Mbrojtjes Mehaj në rrjetin social Facebook. Ne kemi ndonjë lajm të cilin do ta sjellim, sepse është koha kur mund të kemi zhvillime të cilat ndodhin në vend. Janë ambasadorët e Kuintit që zdeklarohen për media pas takimit me Kryeministrin Kurti. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mbretërisë së Bashkuar, Francës, Gjermanisë dhe Italisë, pas mbi një ore takim me Kryeministrin Kurti, janë parë duke dalë nga qeveria. E gazetarët kanë tentuar që të kenë një deklaratë lidhje me takimin, por të njëjtët nuk u prononcuan për media. Takimi ndodh pas reagimit të zyrës së Bashkimit Evropian e Prishtinë rreth vendimit për eliminar të qeverisë e Kosovës për shpronësimin e tokës për interes publik në Leposavić dhe Zubin Potok. Një ditë më parë, Kurti priti në zyrën e tij emisarin e BE-s Miroslav Lajçak, i cili erdhi në Prishtinë për të diskutuar hapat e mëtejshëm në dialog, si dhe shqetësimet e tij për situatën e sigurisë në veri të vendit. E për shpronësimet, në takimin me Miroslav Lajçak, ka reaguar sot edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili ka thënë se Kurti është duke provokuar një konflikt lufte me Serbin për të u bërë hero i Kosovës. E ju mund të na thoni më së miri, miqtë të dashur, sepse një zgjidhje shumë vjeçare e dialogut të Kosovë-Serbi ka ndikuar se ta kemi edhe gjendjen tani më pothuajse që tentohet të acalohet nga Serbia përmes serbëve shumicë në veriun e Mitrovicës. Kemi edhe një lajm për cilin dua që ta sjell këtu në këtë moment, që është dhe ka të bëjë
me bankat në Kosovë që pothuaj se kanë zhytur në masë të madhe qytetarët në kredi, jo me fajnë e tyre, po me kërkesa tona, janë mbi 1 miliard euro që kanë morë qytetarët kredi në banka vetëm për 4 muajt e fundit, ku rrëth 70.000 persona kanë marë kredi në bankat e ndryshme gjatë 4 muajve të parë të këti viti. Kështu thuhet në përgjigjen e Bankës Shëndërore, dhënë për Institutin për Hulumtime, Front, bazuar në të dhënat e gjeneruara, si pas database të regjistrit e kredive të Kosovës, RKK, numri i kredimarzve total fizik dhe juridik për 4 mujorin e partë të viti 2023, janar pril është 69.709 persona thuhet në përgjigjen e BCK-s. Vlera kredive që janë marrë nga qytetarët e për banka komerciale është mbi 1 miliard euro. E në rritjen e numrit e kredive thuhet se kanë ndikuar rritja çmimeve në shumë sektor. Ekonomisti i Meraci thotë se është pamundur të mbulojnë shpenzimet me pagat aktuale. Një ditë tjetër do t'ja shtrojmë ti muhabeti për kredi, për ekonomitë familjare, për rritjen e çmimeve, e shumë qka tjetër të cilat janë prezente gjatë vitit 2022 e 2023, që vazhdojnë edhe me tej, po duaj se çmimet të jenë ndoshta edhe me të larta se sa në Gjermani, ato që ne përballohemi në Kosovë. Po për çmimet e lira, miqtë të dashur, për konsum të përditshëm e keni Nora Market në istok që çdo herë sjell super zbritje dhe super aksione. Ne këtu ndalojmë me telefonatat për të kaluar të spotet publicitare, të cilat do t'i kemi çdo herë edhe në kërkesë bizneset serioze, të cilat përbejnë tregun tonë kosovar, pashtu edhe biznesmenët kosovar që cilët shërbejnë në vendet e ndryshme evropiane, që t'i bashkojnë platformës e marketingut në një televizion i cili më së miri din t'i publikoj njoftimet për shërbimet edhe produktet që klientela në mënyrë sa më të shpejt në këtë kod dinamike t'i gjej ato që i nevojitën. Nora Market në istok vazhdo në t'i surprizoj me super aksione dhe super zbritjen e shumë gjërat të cilat janë të nevojshme për kuzhinën tonë, shtëpinë tonë, familjen tonë. Nora Market edhe sot e ka një super aksion të cilin ju duhet të ngutini, shkoni dhe të përshpitoni e t'i gjeni ato shmime të lira. Nora Market gjindet në istok në kilometrin e parë në drejtimin për vrel në rrugën Bajram Gashi në anën e djathtë, aty ku keni parking të mjaftushëm, keni restorantin për drekuar, darkuar, tapini kafën dhe në fund të dilni të lumturuar. Nora Market, lider në mbrojtjen e konsumatorit të ti me super aksion e super zbritje në shumë e shumë artikuj të domosdoshëm për jetën tonë. Nora Market! Vendi dur e keni edhe super zbritje nga sot që fillon deri me datën 15 maj. Ngutuni, përshpejtoni. Kalojmë të Deutsche Kaufhaus në Pej, në shtëpinë e Mallrav në katin e tretë, një vend që ju sjell garderoben kualitative gjermane, që ju mund të zbuloni edhe një stil të ri me rrobat më të mira për sezonin e pranverës e verës. Deutsche Kaufhaus është vendi duhur dhe ideal që ju ta bëni përzjedhjen e duhur për të u dukur sa më mirë në çdo vend dhe në çdo ambient. Deutsche Kaufhaus gjendet në Pej, në shtëpinë e Mallrave në katin e tretë. Vizitoje dhe bindu e provoje shijen më të mirë të garderobes cilësore gjermane. Faleminderit shumë. Byroja Kosovare Sigurime dhe partneri ekzekutiv i programit Mirë Mëngjes nga Istoku ka një thirrje për gjithë shoferët. Mos dil pa puni sigurimi, sepse të gjitha përgjegjësitë dhe dëmet materiale do t'i bartni në xhepin tuaj nëse ju ndodh ndonjë aksident me dëme materiale. Po kur e keni policën e sigurimit, atëherë Byroja Kosovare Sigurime u qëndron me ju dhe në mbështetjen e juaj. Faleminderit shumë. Poliklinika Family Med në Klin është vendi duhur për kujdesin e shëndetit tonë.
Profesor Dr. Gazmen Boja dhe stafit i përcjeles, me ultrazerin me të sofistikuar që i prind do ajeni Musa Miftari kryen shumë shërbime shëndetësore, por ju fillimisht, para se të shkoni, duhet të alini terminin. E ndër ka shku gjindet poliklinika Family Med? Gjindet të parku i qytetit në Klin në rrugën Osman Krasniqi, pra aty është vendi duhur për shëndet të mirë. Falendet shumë, shëndeti ynë prioriteti profesor doktorve. Është Top Klin, adresa duhur në Gjermani, për pastrimin general të objekteve, shtëpive, banesave, zyrave, dhe ku do që kërkot intervenim për pastrim general, Reç Gashi nga Lutoglave me kompaninë e tij prestigjioze në Gjermani. Top Klin, falendet shumë. Deutsch Kurs, adresa duhur për të mësuar gjuhën Gjermane në Prishtinë dhe në Gjilan, me dy zyrat e saj, që ju mund të bëni pjesë e mësimit të gjuhës Gjermane për anje, A2, B1, B2, bashkimi familjar, pashtu trenime intenzive për OSD dhe për institutin Goethe, ngutuni për shpejtoni, sepse edhe këtu vendet janë të limituara. Deutsch Kurs, Akademi për mësimin e gjuhës Gjermane. Suite Langenbar në Istog, një vend me akomodim special, ushqime me shije, dreka shoqërore, familjare, pashtu aja që është më rëndësishme, një kat me lartë është edhe fitnesi për ushtrimet sportive me teknologjin më të avancuar. I njëjti gjindet të në Klin për balë komunës e Klinës. Falendej shumë. Është Life Fitness, e kishim aty. Shkojnë të Rona's Beauty Laser, që është në Istog, për balë gjimnazit Azizeka, një vend që kryen shërbime estetike, grim, frizur, rregullim të vetullave në mënyrë profesionale, po ashtu edhe depilim e shumë çka tjetër në kuadër të mirëmbajtjes së bukurisë femërore. Falendej shumë. Kantina Kastelauingen dhe Günzburg, rrjeti restoranteve të gastronomëve të njohur shqiptar, Çemal de Rodeli, Bedro de Rodeli. Falendej shumë. Kadria net, rrjeti internetit të shpejt në Istog dhe platformës kablore televizive me mbi 200 kanale. Falendej shumë. Kalojmë të një tokë që shitet në Istog të poshtëm, 100 meter nga rruga kryesore Gurakovës Istog në hyrjet e Istogut, që tani me lajmë i mirë që mund të parcelizohet. Falendej shumë. Kështu dhe këtu mbaron kjo program për sot. Falendej shumë për vëmendjen, bashkëpunimin, linja telefonike dhe çdo gjë që ju bëni për televizionin Istogu Channel. Mirëmbeçi e miru takofshim.